Mirëmëngjes gjithë të zonja dhe zotrinë dhe mirë se vini në dita jonë. Uroj shumë që kjo ditë të ketë nisur mbar për ju, kjo javë të ketë nisur mbar, po edhe nëse nuk ka nisur, qëndroni këtu me ne dhe do të përmirësohet dita dal nga dal. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Aq tepër në sfond të këtyre ditëve që kanë qenë vërtet shumë bukura, por kjo është pjesë e tanjes dhe shpresojmë që të zgjasin gjatë gjithsesi. Ne ju urojmë natyrisht mirëmëngjes dhe sot do të kemi shumë tema si çdo ditë tjetër, do të jemi bashkë deri rreth orës 10. Nuk do të mungojnë lidhjet tona të drejtë për drejta, tema interesante, natyrisht aktualiteti do të jetë pjesë e programit tonë dhe për këtë na vjen ndihmë si prerë shokët tanë të ekipit, le të themi, ta themi kështu, sepse është një ekip ky, jemi me Tanja Porën, me Arment Pirën dhe me Angelën. Ne ekip basketbolli jemi 5 veta. A kështu jemi? Po jes. Ekipin basketbolli. Jo, na duhet edhe një tjetër për voleybol, Tanja, kështu që për sa kohë jemi 5 okay. Në top basketbolli. Tanja, duket ti e patë ndjesinë në një pranverë, sikur dimri shumë larg këto ditë, nuk e di. Vjen pranvera ulona, të pak në rritë e njëtën, mod fantastik në të gjithë territorin shqiptar, pak a shumë e njëta tablo dhe për rajonin, me gjitha të fundjavat të shohem se çfarë sill, por fillon mjaft këndshëm kjo javë. Vion. Vion. Ai moti mrekullueshëm i fundjavës, me gjitha detajet. Me gjitha jemi fund të torë, ja? Fund të mes të torë, prit njerë, se akoma s'kemi arritur. Po, shkojmë fundit. Dakord, mirë, Armen, çfarë ka të veçantë gjatë fundjavës? Aktualiteti ka patur zhvillime, ka patur një gjë të veçantë që mund ta. Një pikë më nxehta ishte afrimi i disa prej ushtarëve serb në kufirin me Kosovën që kanë ngjallur jo pak interese edhe nga vetë zyrtarët e lartë shtetit për tensionet që janë her pas here të ngjashme me sulmet e Banskës, pra planifikimi i paraprak, por urojmë që çdo gjë të shkojë mirë, forcat e KFOR-it dhe të NATO-s të jenë aty për të ruajtur perimetrin e sigurisë. Ndërkohë, Partia Demokratike është shkëputur një tjetër fraksion, është krijuar një parti e re djathtas 1912 që është me të pakënaqurit e Partisë Demokratike, por ka qenë një fundjavë e qetë, le të themi parimisht, por java që jemi aktualisht do të ketë goxha intensitet ka takime qeveria ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, po ashtu protestat e opozitës që do të jenë tek parlamenti, por i diskutojmë pas pak. Dakor. Mirë. Angela, me atë sfondit të bukur që tregon që mëngjezi mirë ka nisur dhe dita e bukur ka nisur, na tregot me ty ku do të ndalemi sot? Do të ndalemi në një nga temat të cilat do të diskutojmë gjatë emisionit të sotëm, pikërisht për TikTok-un, për sfidat e TikTok-ut, ato të cilat shpeshherë rrezikojnë edhe marrin fatkeqësisht edhe jetë njerëzish, kryesisht adoleshentësh. Rast e referohemi rasteve në Kosovë, por ditën e sotme do flasim në përgjithësi për këtë temë dhe ajo që ka më shumë rëndësi ndër të tjera padyshim është edhe fakti për t'u shpjeguar prindërve se si ndikojnë pikërisht këto rrjete sociale, por jo vetëm, pra ekspozimi tek ekranet digjitale tek fëmijët e grup moshave të ndryshme, sa i përfshin ata në jetën sociale, sa i bën aktiv dhe sa mundësi kanë ata në mënyrë që të kenë një fëmijë të zhvilluar në kohë, apo ndoshta kjo sjell edhe më pas edhe vonesa në zhvillimin e fëmijës. Të gjitha këto do të jenë disa nga diskutimet për ditën e sotme në një nga temat e emisionit. Shumë super. Le të mos harrojmë që me Tanjën pas pak do të komentojmë edhe uraganin, se çfarë solli atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë ishte faktikisht një uragan i tillë kategorisë 5, një prej mëdhenjve që ka përfshirë ndonjëherë Shtetet e Bashkuara. Pas pak do ta diskutojmë me Tanjën dhe do të përpiqemi të kemi gjithashtu edhe një lidhje drejt për drejt nga Florida me një shqiptar shumë të njohur atje do ta prezantoj pas pak. Për të na treguar nëse edhe ai u prek apo jo nga ajo katastrofë natyrore e cila ndësolli uragani Milton siç njihet ndryshe. Por nuk do të jetë vetëm atë, do të flasim edhe për lotarinë amerikane, e cila tani më ka filluar, ju dini, por që ambasadat amerikane bën thirrje për qytetarët që të kenë kujdes nga mashtrimet e shumta që vijnë. Shumë faqe bombim tani. Po, kështu që për këtë do të flasim edhe pak për këtë. Por dhe ndeshja, ajo ndeshja. Ajo ndeshje që shpresuam gjithë që mund të shkonte edhe pak më mirë, edhe pse kishim mungesa. U mundëm me Republikën Çeke, mos harrojmë sot Shqipëria luan përsëri me Gjorgjin, një tjetër sfidë e rëndësishme ndoshta është jeta vdekje sot, sepse nëse nuk fitojmë edhe sot,
atëherë shanset do të ishin shumë minimale për të mos thënë gati pa mundur për një kualifikim në Nations League, por jo vetëm kaq, kemi edhe temën tonë kryesore. Po, temën e preku pak edhe Angela, do të flasim pikërisht për TikTokun, i cili edhe pse ne trajtojmë shpesh në program për pasojat që ka ato negative natyrisht, shohim që raste si ai i Kosovës ku 20 nxënës janë lënduar nga sfidat që shfaqen në TikTok, na ka bërë që ta rikthejmë sërish vëmendjen dhe do të qëndrojmë gjëre gjatë pas pak në program. Kështu që tani ata pak më parë që do të jetë një javë që do të vazhdojmë me temperatura të mira dhe me diell. Por sot, konkretisht, si është moti? E shojmë tani. Diell dhe temperaturat e larta sot në mesditë. Megjithatë, mëngjesi është relativisht i freskës, një xhaket e plotë me mëngë të gjata do të duhet. Pasi, në orët e para të ditës, termometri në territorin shqiptar luhatet nga vlerat nga 8 në zonat malore deri në 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Do të kemi kthjellime dhe mot të ngrohtë kryesisht mesditat deri ditën e enjte, kur presim në fakt paraprakisht po themi edhe 30 gradë Celsius në mesin e muajit tetor, ndërsa në orët e mesditës, që nga dita e sotme, kemi 20 deri në 28 gradë Celsius, vlerat maksimale këto nga zonat e fillamalore deri në vijën bregdetare, ndërsa era sot do të jetë e lehtë nga drejtimi verior, konkretisht për pjesën parë të ditës. Kthjellime dhe vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar. Moti kthjellë do të mbizotërojë kryesisht në zonat perëndimore, ndërsa në zonat veriore, por edhe në gjysmë lindore të Shqipërisë do të kemi prezencë të vranësirave kalimtare gjatë pjesës së parë të ditës. Për sa i përket vlerave termike në mëngjesin e sotëm ka fare pak ndryshime krahasuar me mëngjeset e fundjavës. Kemi rreth 8 gradë vlerë më të ulët në zonat e thella në veri dhe verilindje, diçka më mirë paraqitet zona malore juglindore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri i mëngjesit të sotëm luhatet nga 12-13 në brendësi të territorit deri në 15 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës, që nga mesdita dhe në vijën kemi shtim gradual të vranësirave në territor. Megjithatë, via bregdetare nga Shëngjini dhe deri poshtë në gjirin e Sarandës do të mbetet me diell dhe vranësira krejt të lehta dhe kalimtare, ndërsa vranësira më të dukshme do të ketë veriu, veri perëndimi, sikundër edhe pjesa gjysma lindore përfshirë edhe zonat qendrore të territorit shqiptar. Megjithë prezencën e vranësirave të lehta dhe kalimtare, termometri sot do të ngjitet në 28 gradë Celsius, maksimum këy në rang territori. 28 priten kryesisht në qarkun Elbasanit, Beratit, por edhe në Fier. Pjesa tjetër e shtrirës perëndimore do të shënojë nga 25 deri në 27 gradë Celsius, ndërsa edhe në zonat malore termometri luhatet nga 20 në Peshkopi, Puk edhe në Ersek, deri në 22 apo 23 gradë Celsius në pjesën tjetër të shtrirjes malore. Ky është informacioni i parë, sikundër e tham, ka sartuar kjo javë me motë të kthillët, mëngjesi relativisht i freskët, por mesdita 28 gradë Celsius në zonat qendrore dhe në jug perëndim të territorit shqiptar. Do jemi pas 30 minutash me informacionin për rajonin e Ballkanit dhe konkretisht për Kosovën, sa do të ngjitet termometri në Kosovë. Shohim pak tani hartën me trafikun kryej qytetin e Tiranës. Zonja dhe zotërin, duket sikur qyteti është zgjuar në këto momente që flasim, dalnia dal, nuk kemi shumë trafik të paktën në unazën e vogël, por ka disa segmente të shkurtra me ngjyrë të kuqe që do të thotë makina tani po lvizin gjithandej. Edhe mund të shohim pak lëvizje që në bulevardin Jeanne d'Arc deri tek zona e Brylit, më pas zhduket trafiku për të rikthyer përsëri tek spitali. Rruga e Dibrës pak më ndryshe nga ditët e tjera, zonjat e zotërinjë është pak më lehtë trafiku edhe në ardhjën drejtim Sheshit Skënderbej edhe në dalje për të shkuar pra përsëri nga në spitali. Ka vetëm pak trafik tu tek Selvia dhe tek Medreseja, ndërsa pjesa tjetër e rrugës është e boshatisur në këto momente që flasim. 7:11 minuta ora, ndërkohë. Lëvizjet e tjera ka tek Ferit Xhaiko dhe tek Siri Kodra. Me sa duket këtu ka një përqendrim më të madh të trafikut. Jemi tek gati tek zona e 5 Majit dhe shohim pak trafikun që është përgjatë gjithë rrugës këtu, por shkëputet është me segmente të larguara nga njëra tjetra. Dhe
tjetër vend me trafik pastaj në hartën e kryeqytetit, gjejmë tek Asim Vokshi, sapo kaloni Institutin Arifulls. Don Bosco, ka gjithashtu lëvizje, sa duket janë zgjuar qytetarët edhe në këtë zonë këtej. Don Bosco, duket të ketë goxha lëvizje në fakt, nëse e zgjerojmë hartën edhe shkojmë edhe këtej drejt të spitalit të traumës, ne flasim për urgjencën. Shohim që ka lëvizje të shumta në fakt, edhe duke kaluar për tek rrugës Lord Byron, dalim tek Dritan Hoxha, ku janë dhe qytetarët që po vinë tani nga autostrada Tiranë-Durrës, apo po i drejtohen kësaj autostrade. Nuk ka shumë lëvizje në pjesën tjetër të hartës Unazës Voglit, kryeqytetit, pastaj zona e kombinatit gjithmonë me trafik mëngjeseve, edhe pse është herët, konferenca e pezës këtu, drejtimi për nga pallati me Shigjeta, është i gjithë vargu me ngjyrë të kuqe këtu. Edhe trafiku i kthesës së Kamzës, si gjithmonë zonja dhe zotëri, nuk zhgënjen nga Instituti Bujqësor, tek ura institutit, deri tek dytësorja e Tiranë-Durrës. Edhe rrethi këtu, që është problematik, ata që kanë rrugën për këtej duhet marrin masë, sepse këtu hasin përgjithsisht me vonesa mëngjeseve. Kjo është pak a shumë situata me trafikun mëngjeseve sotëm, duhet kujtoj që është ende herët, ora 7:12 minuta, pas rreth 20 apo 30 minutash, kjo hartë do të vi duke u skuqur, kështu që merrni masa ndërsa dilni dhe lini shtëpit tuaja. Mirë, mbasi morëm të informacion, vazhdojmë të japim të tjera, është aktualiteti tani në qendër vëmendjes, marrim të pirën dhe ngjarjet më të rëndësishme të 24 orëve të fundit. Njëri me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, hapja zyrtare e kampit të refugjatëve në Gjadër është pritur me kritika nga politika italiane, si dhe organizata të ndryshme që merren me mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Ata e cilësojnë një Guantanamo të dytë këtë qendër, pasi nxjerrën pa vështirësitë që mund të përballen emigrantët. Kronika na jep me detajet. Qendrat e diskutueshme të grumbullimit të emigrantëve të Italisë në Gjadër të Elezhës janë tashmë gati dhe funksionale. Si pas marveshës së viti 2023, Tirana ra dakord që Italia mund të dërgojë deri në 36.000 emigrantë meshkuj që janë dalur në ujrat nërkomtari çdo vit në dy qendrat e përpunimit të azilit në Shqipërinë Veriore. Si pas rëvisës së një orë politiko, grupet e të drejtave dhe politikanët e opozitës e kanë quajtur marveshën një humane dhe ilegale, duke palemëruar se devijimi i emigrantëve në një vendodhje ekstrateritoriale të drejtuar nga kontraktor privat do t'i pengojë ata nga shqyrtimi i dokumentave, duke luhatur mbikëqyrjen e kushteve dhe duke rritur skeletët të drejtave themelore. Federica Borlizi, një avokat e njohur në Itali dhe pjesë e koalicionit italian për lirinë dhe të drejtat civile, i quajti qendrat një Guantanamo italiane, një referencë për kampin famkeq të paraburgimit të Shteteve të Bashkuara në Kubë, në të cilin të dyshuajt për terrorizëm burgoseshin pa gjyq dhe torturoheshin. Aleanca e Gjelbër dhe Majtë Italisë, e cila aktualisht është në opozit, i ka quajtur qendrat kampe për qëndrimi. Deputeti Angelo Bonelli, drejtues i grupit, i tha politikos se kampet nuk do të zgjidhin asgjë dhe janë thjesht një operacion marketingu, duke shtuar se kapaciteti maksimal i kampeve, 3000 në muaj, është asgjë në krahasim me shkallën e emergjencës. Qeveria dëshiron që njerëzit të mendojnë se urgjenca e emigracionit është zgjidhur, por migrimi varet nga faktorë të jashtëm, luftrat dhe ndryshimet klimatike, tha ai. Që nga ardhja në pushtet në një platformë kundër emigracionit të vitit 2022, kryeministra italiane Giorgia Meloni ka udhëzuar marrëveshjen e Bashkimit Evropian me vendet afrikane për të bllokuar nisjet e anijeve me emigrant dhe ka futur rregulla të rrepta për ata që mbërrin në Itali ilegalisht duke përfshirë ndalimin automatik. Kritikët, megjithatë, kanë argumentuar se marrëveshja është e shtrenjtë dhe e pakuptimt. Grupet e të drejtave thonë se shkel ligjet evropiane dhe italiane, si dhe udhëzimet e Kombeve të Bashkuara për migracionin, të cilat kërkojnë që të shpëtuarit të dërgojnë në portin më të afërt të sigurt. Sa kaq kryeministri Edi Rama në intervistë dhënë për italianen La Repubblica sqaron se emigrantët që do të vendosen në strukturën pritse në Shëngjin dhe në kampin Gjadër nuk do të mund të dalin jashtë këtyre objekteve për të lëvizur të lirë nëpër Shqipëri. Ndërkohë përsëriti se çfarë ndodh brenda kampit është përgjegjësi e autoriteteve italiane. Vijojmë me tjera lajme në prag të tryezës së dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian që do të mbahet në datë 15 tetor. Vendi tonë do të disbursohen fondet e para nga plani rritjes ekonomike ku sipas një përllogaritje jo zyrtare Shqipëria mund të përfitojë deri në 922 milion euro, ndërsa simjet e parafinancuese mund të arrijnë në 64.5 milion euro. Kosova nga ana tjetër do mund të përfitojë 880 milion euro. Mbi 250 milion euro Kosovës do t'i ndahen si para paktim, ndërsa pjesa tjetër në formën e kredive.
Gjykata kushtetuese ka vendosur të shqyrtojë më datë 5 dhjetor ankimimin e bërë nga Jamar Bërmballtezi dhe ndërish kryeministrit Sali Berisha. Në kushtetuese ai kërkon të shfuqizohen masat e sigurisë, duke sunuar lirin nga arresti me shtëpi, ku qëndrimi ka prej muajit të nëntor të vitit të shkuar. Vjen me tjera zhvillime ku kanë mjaftuar vetëm disa kilometra asfalt në një rrugë jo shumë më të gjerë se 3 metra në fshatin Grunjas të Porgadecit. Për të rigjallëruar fshatin ku një pjesë e banorëve janë rikthyer për të ndërtuar banesat e tyre, ndërsa po shohin si mundësi edhe investimin apo ngritjen e bizneseve. Do ndalemi tek zhvillimet nga Kosova, ku kryeministri Albin Kurti përmes një postimi në rrjetet sociale ka njohur se forcat serbe kanë bërë gjatë provokimin gjatë së shtunës, duke u afruar me 50 metra nga kufiri i Kosovës në territorin e komunës së Kamenicës. Kurti thotë se ushtarët serb janë të diskutuar nga institucionet e sigurisë së Kosovës dhe kanë për synim nxitjen e tensioneve. Ndërkohë, Banjska mund të përsëritet, ky është paralajmërimi që ka bërë për Agjencinë e Lajmeve Reuters Admiral i lartë i NATO-s Stuart Mansh, ku sipas tij rreziku për tensione në veri të Kosovës nuk është dukur ende. Për më tepër le të ndjekim kronikën. Tensionet e vazhdueshme etnike në veri të Kosovës mund të shkaktojnë një përsëritje të dhunës në këtë zonë. Njësoj se vitin i kaluar, kur 4 persona vdiqën si pasojë sulmit terrorist të serbëve në Banjsk. Paralajmërimin e ka dhënë komandanti i Napolit, admiral i Marinës së Shteteve të Bashkuara, Stuart Mansh, në një reagim për agjensinë e lajmeve Reuters. Ne jemi në komunikim të ngushtë dhe transparent me të gjitha forcat qeveritare të sigurisë në rajon dhe i kuptojmë rrethanat dhe punojmë vazhdimisht për të zgjidhur mosmarrveshjet dhe për të parandaluar shfaqjen e tensioneve. Ekziston shqetësimi se retorika e nxehtë politike mund të frymëzojë disa forca jo qeveritare të kurin dhunë si ajo që ndodhi në vitin e kaluar, në maj dhe shtator. Rreth 50.000 serbë në veri të Kosovës refuzojnë qeverinë e Prishtinës dhe e shohin Beogradin si kryeqytetin e tyre. Admirali i Marinës së SHBA-s, Stuart Mansh, komandanti i komandës së forcave të përbashkëta aleate në Napoli, e cila mbikëqyr paqëruajtjen e NATO-s në Kosovë, tha se alianca mbetet e shqetësuar për rrezikun e dhunës përsëritur në veriun e paqëndrueshëm. Siç e keni parë diku tjetër në botë, një numër i vogël njerëzish mund të krijojë një mizori, kështu që rreziku nuk është dukur kurrë plotësisht. Nuk do të thoja se përfundimisht po vjen konflikti. Mendoj se ekziston një rrezik i vazhdueshëm për shkak të mungesës së bashkëpunimit në dialogun Beograd-Prishtinë, të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. SHBA dhe Bashkimi Evropian, aleat kryesor global të Kosovës, kanë kritikuar qeverinë e Prishtinës për ndërmarrjen e veprimeve të një anshme në veri, që mund të nxisin dhunë etnike dhe të rrezikojnë jetën e rreth 4.000 trupave të NATO-s në detyrë atje. Kosova refuzon një kritikë të tillë dhe kjo çështje ka tensionuar lidhjet e Prishtinës me mbështetjet e saj perëndimore. Televizioni NBC raporton se Izraeli mund të shënjestrojë objektiva ushtarak dhe energjetik në Iran. Prej ditësh IDF është duke studuar për sulmin e paralajmëruar si përgjigje ndaj raketave të lëshuara nga Teherani gjatë javës së kaluar. Ndërkohë, pas lëndimit të dy paqëruesve të Kombeve të Bashkuara në Liban nga bombardimet izraelite, kryeministri Benjamin Netanyahu i kërkoi kreut të OKB-s largimin e tij nga misioni në Liban. Sipas tij, refuzimi për t'u larguar i bën ata pengje të Hezbollahut. Dalmi të tjera zhvillime ku generali amerikan për Europën Chris Cavoli në një raportim drejtuar Senatit ka përpiluar një listë armatimeve të reja që mund t'i dueshin Ukrainës për të përballuar luftën ndaj Rusisë. Ndër armët që janë vendosur në listë janë dhe raketat Air-to-Tok Standoff dhe sistemi komunikues Link 16. Do të ndalim tani edhe tek mediat e shkruara, për atër se çfarë është raportuar gjatë orëve të fundit. Nisim me Java News. Babamondi janë vlla i popullit të Izraelit, një deklaratë dhënë për The Jerusalem Post. Një javë nga protesta e Partisë Demokratike, deputeti Boçi qeverinë e ka kapur frika. Jemi me një tjetër zhvillim, shtëpitë të palegalizuara, ministri i pushtetit vendor ka përpiluar se dhe sa i përket bashkëpunimin që do të ketë midis bashkive dhe qytetarve për të gjetur një zgjidhje drejt legalizimit.
jemi me një tjetër zhvillim, tregu i pasurive të paluajshme, po shiten më pak apartamente, por po kushtojnë më shumë sa i përket çmimeve krahasuar me një vit më parë. Dalim tani tek panorama, debate rreth projekt ligjit për shkencën dhe kërkimin shkencor zëri Amerikës bie ndesh me kushtetutën, ligjin e arsimit të lartë dhe cënon lirin akademike. Dëmi shkon rreth 10 milion lek, makinat i morën për para baktit, flet fermeri, po para kalonin njëra tjetra me shpejtësi, nuk u ndalën, më kanë vrarë rreth 40 krerë. Shëba do t'i dërgoj Izraelit një sistem të avancuar të mbrojtjes aerore, zëdhënësi i Pentagonit janë për mbrojtjen nga çdo sulm me raketa balistike nga Irani. Jemi me një tjetër zhvillim, tanket izraelite u dyndën në bazat paqëruese në Liban, reagon Guterres, sulmi ndaj punonjësve mund të konsiderohet si krim lufte. Tentoi të futej në ambientet ku do të fliste Trump i armatosur, arrestohet një person në Kaliforni, policia lokale mund të kemi parandaluar një tjetër atentat. Imi tani tek monitor, emigracioni i shkakton vendit së paku 800 milion euro humbje në një vit, thot një studim i kryer. 108.000 banesa të banueshme pa rrjet të ujit, zënë afërsisht 15% të totalit. Televizionet me spektaklit dhe politikës, një analizë që e gjeni tek monitor. Dalim tani tek Kosova Press, Kurti takon diasporën shqiptare në Köln të Gjermanisë. Këto takime, Haradinaj akuzon Kurtin për mashtrim të diasporës. Jemi tjetër zhvillim, ushtria serbe pranë kufirit, ministri Maqedonci akuzon Serbin për qasje agresive ndaj Kosovës. Kontratat kolektive përplasin sindikatat me pushtetin, një tjetër zhvillim. Shënon në rritje numri i aborteve me vetë dëshirë. Ishin këto zhvillimet kryesore, vijoni ndiqni aty CNN. Faleminderit Arment Pire, tani marrim pak më shumë informacion, si çdo mëngjes edhe me faqen e webit. Shpejt e shpejt i hedhim një sy titujve kryesor të A2CNN, se çfarë thuhet atje. Po, ja ku kemi edhe një lajm të fundit që vjen më një herë, ka dështuar Iron Dome, Izraeli sulmohet me dron, vriten 4 ushtarë. Dhe po investigohet në fakt se nga është futur ky dron që nuk ka lëshuar asnjë lloj sinjali për ta interceptuar pra sistemet e mbrojtjes aerore izraelite. Dhe më herët shohim se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i dërgojnë Izraelit një sistem të avancuar të mbrojtjes aerore. Shmange tentativa e tretë për atentat ndaj Donald Trump. Me sa duket, nuk e ka jetën e gjatë, Donald Trump. Sul me droni i Hezbollahut në Izrael, mbi gjagje të plagosur, pra vazhdojnë të vinë lajmet prandej, por ndërkohë dhe në rrugët tona ka një kasapan të vërtet pasi një aksidenti trefisht me 4 të plagosur ka ndodhur, bëhen kurban edhe 36 dhenë, pra imagjino se çfarë aksidenti ka qenë dhe çfarë, që edhe fotoja pak a shumë e tregon, një kasapan e vërtet në rrugët tona. Çfarë ka ndryshuar një javë nga protesta e thirrur nga Partia Demokratike, Boçi për A2CNN thotë se qeverinë e ka kapur frika. Betejë për liri pas Berishës, kushtetuesia cakton dhe seancën për Maltezin. Silvinjo parandeshjes me Gjorgjin, vetëm fitoria na bën punë, ka thënë ai. Dora e padukshme turke në ekonominë shqiptare është një tjetër lajm. Fshati që po kthen banorët një rrugë që rikthen shpresën e vazhdimësisë, është fshati Grunjas në juglindje të vendit. Shohim edhe një herë tjetër dhe sjellim në vëmendje kombëtaren, stërvitja e fundit, kombëtarja mbyll përgatitjet për ndeshjen ndaj Gjorgjisë, që kujtojmë edhe një herë tjetër do të jetë sot në mbrëmje. Antari i Këshillit Bashkiak në Shkodër, Braktis Bashën i bashkohet Partisë Demokratike dhe Berishës, është një tjetër lajm. Nuk dua një drejtësi që vepron me SMS ambasade, është Çollaku i cili ka qenë A2CNN dhe thotë se shumica e diplomatëve janë hajdut me dashnore. E ka thënë. Dhe shohim se si hetimi Çurbjas për të tërhequr vëmendjen, përgjigjet sërish Çollaku ku thotë se ka dosje të tjera mafioze, spak po ndihmon majorancën. Deklaratat e tij i gjeni në faqen e A2CNN. Banderolat dhe thirrjet ofenduese ndaj Kosovës në ndeshjet Serbi-Zvicër dhe Çeki-Shqipëri ka reaguar dhe Federata e Kosovare e Futbollit. Mirë, shohim pak më poshtë të tjera zhvillime nga ekonomia. 15 tetori i mbar pas çeljes së kapitujve, Bashkimi Evropian hap thesin me gati 1 miliard euro për Shqipërinë.
U hap në qershor 2.7 milion makina kaluan në aksin Thuman-Kashar. Shohim dhe deklaratat e Ramës për gazetën La Republika, emigrantët vetëm brënda kampit të gjadrit nuk mund të lëvizin të lirë, ka thënë ai ndër të tjera. Dhe zhvillimet në Kosovë dhe në rajon, ju afruam kufirit për të penguar kontrabandën e druve, është ministri Maqedonci që reagon pas justifikimit të ushtrisë serbe. Ja se cili ishte në fakt qëllimi i afrimit në kufi me Kosovën si pas ushtrisë serbe. Shohim se si Serbia ka arrestuar një shtetas të Kosovës e akuzon për krime luftesh, ky një tjetër lajm, dhe shohim se si plagosja paqëruesve të OKB-s Netanyahu kërkon largimin e tyre nga Libani. Zbardhët plani Izraelit gati për sulmuar objektivat ushtarake dhe energjetike në Iran, ja kruan llogarin bankare, reagon kryeministre italiane Meloni duke thënë se me mua nuk ju ecën, nuk i dorëzojmë shantazheve. Dhe një tjetër, le të themi, quhet po desh edhe një incident diplomatik, por shkaktuar këtë radhë nga një serial i Netflixit, që është Emily in Paris. Tani, Emily in Paris shkakton debate mes Francës dhe Italisë, pasi në serial, në fund të serialit, Emily nga Parisi do të shkojë në Rom. Dhe, duke qenë se është Emily in Paris, presidenti thotë se do të luftojmë për ta mbajtur Emily në Paris, në fakt, dhe është bërë një debat shumë i madh. Unë kam parë vetëm disa seri të kësaj dhe Emmanuel Macron tha se vendi i tij do të luftojë fort për të ndaluar zhvendosjen e serialit në kryeqytetin e Italisë. Dhe ne du të kërkojmë atyre që të qëndrojnë në Paris, ka thënë ai, dhe nuk ka kuptim që të themi Emelin në Paris kur shkojnë në Rom. Po, futet te Paris Saint-Germain për të mbajtur Mbappé. Dhe bukura është që gjithandej. Po, ka reaguar edhe kryebashkiaku i Romës duke thënë, i dashur Emmanuel Macron, mos u shqetëso. Emeli po ja del shumë mirë në Rom. Dhe njeriu nuk mund të kontrollojë zemrën, le ta bëj se çfarë të doja ajo. Dhe e bukur fare është, a nuk ka presidenti Macron çështje më të ngushtë për të shqetësuar? Dhe aku e kemi këtu edhe bashkëshorten e presidentit francez, i cili ka dalë me protagonistet e filmit, sepse ka qenë pjesë e serialit në disa seri të kaluara. Kështu që kështu, një debat i madh. Shqetësohesh për luftën në lindjen e mesme dhe i bën embargo armëve të Izraelit. Ka edhe të tilla. Dhe pastaj shqetësohesh për aktorët e serialeve në Netflix. Gjithsesi, do t'i rikthehemi mirë pas sere, nëse ka zhvillim e faqja e parë e ADU-CNN në internet, ne do të shkëputemi tani për vetëm për pak dhe do të rikthehemi përsëri me Motin Rajon, por do të shohim edhe çfarë la pas. Uragani Milton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Florida konkretisht. Thank you.
We'll be right back.
Dita jonë zonja dhe zotërin dhe flasim pak tani për atë uraganin që në pushtoj të gjitha faqet e botës me lajmet që vini nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe nuk ishin me lajmet do si doam, po flisim për shkatrime të një maset jashtë zakonshme për banor që kanë betur pa energji elektrike atje për prej shumë ditësh, por dhe me dëme që shkojnë me miljarda dolar. Tanja, por e do të në tregoj pak tani në përmjet studios tonë, se çfar ishte ky uragan edhe sa janë shanset që të mund përsëritet apo që ky të zhvendoset në vende të tjera në botë. Tanja, mirëmëngjes, mirësirit fesh. Ky nuk përsëritet për këtë vit, ë? Po më për këtë vit pastaj jo, që do ketë të tjerë, patje do ketë të tjerë. Çfar ishte ky uragan? Do doja shumë shkurt, nga 1 qershori deri me 3 jetëntor, është stina e uraganëve në Atlantik. Oqean Atlantik dhe në fakt Milton është stuhia do thosha e dyta më e fuqishme pas uraganit Helen. Helen më e fuqishme nga pikpamja e pasojave që solli, Helen ishte shumë më shkatrimtare, ndërsa Milton ishte më i fuqishëm nga pikpamja termodinamike. Florida ishte ajo zonë është destinuar sepse Florida është do ta krahasoja pak me lagunën e Kunës në Lezhë. Po. E cila është barriera e brigjeve amerikane, Amerikës Veriut, kundrejt gjithë stuhive të Atlantikut. Dhe në fakt, pikërisht për Milton, pse ai ishte shumë i fuqishëm, u krijua si një qëndrë fuqishme ciklonare në gjirë në Meksikës dhe shumë shpejt u shndrua në një uragan të forcës 5. Një kronologi këtë shkurtër. Alarmi parë nga qëndra amerikane e uraganëve është lëshuar me 5 tetor në orën 3 pasdite ku thotë që ka një depresion tropikal. Pra, po krijohet diçka e natyrës pa. Jo, pa kategori. Dhe shumë shpejt, direkt. Pas 2 orësh, alarmi është updateuar duke thënë që nuk kemi më një depresion tropikal, po kemi një stuhi tropikale. Dhe në momentin që ne kemi një stuhi tropikale, aty fillojmë dhe punojmë dhe shohim që kjo stuhi tropikale do të mbetet një stuhi tropikale apo do të jetë një stuhi më fuqishme, uragan, dhe për shumë pak kohë, do më thënë ka një qënë qështje, gjdo 3-4 orë, alarmi pra, dhe... Pra, edhe një data kur ishte tani, kur the? Alarmi parë është lëshuar në datën 5 tetor, ora 3 pas dite, që ka një depresion ciklonar në gjirin e Meksikës. Ma dhe... është normale që të intensifikohet kaq shumë në një harkor, kaq të shkurtër? Dhe në 5 pas dite është stuhi tropikale dhe në të njëjtën ditë, ndërsa me 7 tetor, në mesnat,
qendra uraganeve thot suja Milton do të marrë forcën e uraganit për 2-3 ditët vijue, se ky ishte parashikimi 2-3 ditor. Ky ishte alarmi më i madh. 7, por në fakt nuk ka pritur 2-3 ditë që Milton të bëhet uragan i fuqisë i shkallës 5. Kemi shumë shpejt, pra 12 orë më vonë suja intensifikohet ku shpejtësitë e erës arrin diku tek 160-170 km/h. Dhe më pas presioni në syrin e uraganit, pra në syrin e stuhis, ka patur një rënje drastike për 3-4 orë, pra një rënje me 20 apo me 30 milibar, një rënje e cila ndryshon çdo gjë. Vjoj me kronologjin që në fakt, në, po më datën 7, pas dite, stuhia Milton është një uragan i forcës 3 dhe parashikoj që shumë shpejt të bëti forcës 4-5, më pas data 8 dhe 9 nga qënë dhe më shkarrimtare. Arriti a i të bëj i forcës 5? Po, është bëri forcës 5, fatë mirësisht pa i prekur brigjet përëndimore të Floridas. Përse u krijua? Ujrat e Atlantikut pikërisht në gjirin e Meksikës, por përgjithsisht në atë zonë janë mjaft të ngrota dhe sigurisht që duke qenë se jemi në sezonin e uraganëve, gjithmonë aty ka stuhi të cilat qendra të fuqishme ciklonare të cilat zhvillohen dhe shumica prej tyre marrin formën e uraganit, duke qenë se ka hapësira ujore të mjaftueshme ku këto vorbulla fuqishme 38 tornado në Mosgaboj Tanja po lexoja pak që mund të kenë parlajmëruar ose mund të kenë çuar në formimin e Miltonit, është e mund të ndodhë kjo? Tornado kanë qenë pjesë e stuhisë Milton. Para se të prekte brigjet e Floridas, fatmirësisht dhe fatkeqësisht njëkohësisht, fatmirësisht është zgjeruar shumë në shtrirjen e saj, në madhësi, pra në shtrirjen e saj horizontale është zgjeruar jashtëzakonisht shumë. Në 12 apo 14 orë ka marrë trefishin e madhësisë, pra shtrirje horizontale, dhe kjo është, po themi fatmirësisht dhe fatkeqësisht, sepse në momentin që ajo zgjerohet horizontalisht, vorbulla fillon dhe deformohet. Sa më e vogël tjetë madhësia horizontale, aq më i fuqishëm është, dhe në momentin që i është afruar brigjeve perëndimore të Floridas, aty është zgjeruar mjaftueshëm që ka prekur një pjesë të madhe të Floridas, pra në brigje perëndimore një shtrirje gjeografike mjaft të konsiderueshme ky uragan, dhe në momentin që ka prekur brigjet, aty ka prodhuar edhe stuhi të fuqishme të erës, sikundër edhe rreshje me intensitet mjaft të lartë, dhe kur ka kaluar në brigjet lindore, në ato kilometra të Floridës, sigurisht që është dobësuar dhe ka kaluar në uragan të forcës 2. Pra ka humbur 2.5 nga forca me cilën është afruar brigjeve. Tanja, nga dallon një stuhi nga një tajfun dhe nga një uragan? Okej, uragani dhe tajfuni janë e njëjta familje. Okej. Tajfun kur janë paqësor, ndërsa uragan kur janë në Atlantik, pra janë emërtime të njëjta të një stuhie tropikale. Stuhi tropikale janë që të gjitha. Do të thonë dhe të gjitha origjinën kanë në një qendër ciklonare. Ne në Shqipëri shpeshherë themi një stuhi ciklonare, sepse ato janë më familjare dhe stuhia qëndron aty. E natyrës e një cikloni të zhvilluar. Rallë herë ndodhë në pelgun e Mezdeu që në të kemi janë ato medikejnët e famshëm, pra është uragan mezdetar i Mezdeut që ne nuk është emër zyrtar ende, sepse duhet ta miratoj Organizata Botërore Meteorologjisë, a i medikejni që quhet uragan i Mezdeut. Sa janë shanset që diçka e tillë ndoshta jo e kategorisë 4 apo 5 të formohet në brigjet e Adriatikut apo jone? Në brigjet e Adriatikut është vështirë sepse është mjaft e ngushtë hapësira e Adriatikut nga brigjet lindore në brigjet perëndimore. Por në Mezdenë kemi patur, të mos harrojmë Greqia dy herë është goditur dhe jugu i Italisë dy herë është goditur nga këto stuhi tropikale të natyrës uraganëve, këto medikejnët. Greqia dy herë është goditur edhe Italia. Ndoshta të forcës 3, nëse do ta krahasojmë me uraganët e Atlantikut, stuhit e forcës 3. Çfarë pasojë është sjell në dëme materiale një forcë 3 të uraganit? Ne jemi mësuar të themi tornado. Tornadot janë 1/100 një uragani.
Do më thënë, është një suhi mjaftë fuqishme tornado, i cili është shkatrimtar, sepse shpejtësia e erës, shpejtësia e lëvizjes së tij dhe era në shtyllën e tornados, arrin në 100, 120, 140. Ndërkohë, në uragan është krejt ndryshe. Është të paktën 2 fish apo 3 fish i shpejtësisë. Dhe pikërisht Milton në muret e brendshme të suhis, pra në shumë pranë syrit të uraganit, ka patur shpejtësia në momente të shkurtër ka arritur edhe 320 km në orë. 320 km në orë, por në momente shumë të shkurtra, do të thonë fraksione kohore disa sekonda. Ajo çfarë ishte e frikshme ishte fakti që gjatë gjithë kohës që analizoheshin të dhënat dhe shiheshin vinin të matjet nga terreni, shpejtësia mesatare e vorbullës së uraganit Milton ishte mbi 160 km në orë. Është mesatarja, çfarë nën kupton që përgjithsisht maksimumi shumëzohet me të paktën 2.5 ose 3. Tanja, një lloj uragani tillë, sa mund ta ketë jetë gjatësinë? Pra sa mund të zgjasë? Milton zgjati 5 ditë. Para Miltonit kishim një suhi tjetër, uragan i forcës, shkoi deri në forcën 3 që zgjati 10 ditë. Ka uragan të cilët zgjasin edhe 7 edhe 8 ditë, por përgjithsisht janë 3 deri në 5 ditë. Që të jetë i fuqishëm dhe të ka një shkallë të lartë, sepse sido që të jetë. Aulon, kur kemi suhi të tillë, dhe kur prek, kur është në oqean, kur është në hapësira ujore, ajo, këto lloj suhi vetëm sa fuqizohen, sepse zhvendosen vetëm horizontalisht, duke marrë energji kolosale nga sipërfaqet ujore, konkretisht në Atlantik. Ndërsa, në momentin që ato përballen me brigje, me tokë, apo me çdo lloj barriere të ngurtë, sigurisht që humbasin shumë nga energjia e tyre dhe tham që ju afruam si uragani forcës 5 brigjeve perëndimore dhe kur doli në brigjet lindore të Floridës ishte një uragan i forcës 2-3 dhe shumë shpejt kur doli në hapësirat ujore u shndrua në një stuhi tropikale. Pra, jo me një strukturë të rregullt e cila ta bënte që të quhej uragan. Vetëm diçka, stuhit teknikisht kategorizohen si pas forcës, Milton ishte më i forti në 14 dërshis, është stuhia 14 e Atlantikut, mos harroni që deri me 30 nëntor ne jemi brënda stinës uraganve dhe sigurisht do të ketë uragan të tjirë dhe sa për kuriozitet, një vit më parë, 2023, mbajtë dhe si viti me numrin më të lartë të stuhive, kemi patur 21 stuhi plus uragan, diku tek 8 kanë qenë uragan, pisa tjetër kanë qenë stuhi tropikale dhe stuhi tropikale janë. Të mirë fillt. Ndërsa, viti 2022, vetëm 16 stuhi plus uragan. Të shpresojmë që 2024 të mos shumë. Ato riskojnë? Po, pa tjetër, sepse do thonë aty krijohet. E fundit fare, Tanja, është e vërtet që po futemi në një fazë të re dhe kritike të krizës në planetin Tokë, sa i përket situatës atmosferike? Klima ka ndryshuar, ndryshimet klimatike kanë rolin e tyre në të gjithë krimin, e shpeshtimin dhe shtimin e këtyre suhive dhe në ashpërsinë e këtyre suhive, por duhet theksoj që uraganit Milton ju bë një mbivlerësim në fakt. Nuk ishte aq i frikshëm, do të thuash, sa të trumbet. Ju bë një mbivlerësim, mediat e kanë, duhet mediat e kanë zakon, por nuk duhet që të jetë kështu që të marrin masa. Edhe nga autoritetet, sigurisht, Amerika është e përgatitur dhe në fakt ndoshta ndonjëherë tjetër ne do duhet të bëjmë një bisedë posaçërisht për masat. Janë masa të mirë përcaktuara, kanë protokole shumë strikte të sjelljes autoriteteve, por edhe të publikut në kushtet e stuhive tropikale dhe uraganëve, sidomos Florida. Ati ka qenë edhe presidenti Biden së fundi përpara dhe dëmet, ndërkohë që po punohet ditë pas dite për të rrisjellë elektriciteti. Situata është ende problematike, por po punojmë tani për të kthyer edhe energjinë të gjitha ato familje që u prekën. Tanja, faleminderit shumë për këtë sqarim, ishte me të vërtet i nevojshëm, ne do të lëmë të lirë që të takohemi përsëri, edhe mos harrojmë dhe informacionet për rajonin. Patjetër. Okej. Tani, çfarë pasojë është? Patjetër, un kam mallin tek ajo lotaria amerikane që thua ti, po edhe mund ta hidhja, po puna është.
Po, këtu jam aty mos kërak. Kam një dela ndenka Korça, kështu që nuk është diçka të ndali. Po që gjithsesi le të marrin pak detajet sepse kanë nga ata që me të drejtë duan ta provojnë, por ambasadat amerikane kërkon kujdes pikërisht për të mos shkuar tek mashtruesët dhe më pas pastaj të kenë ato pasojat që shpeshherë edhe i kemi parë, kështu që tani ne do të marrim edhe detajet me noterin Ergys Ivziku, i cili ndodhet ja ku e kemi lidhje Skype. Mirëmëngjes Ergys. Mirëmëngjes, juroj një ditë mbar. Faleminderit edhe për ju. Është vërtet që më njëherë sa po doli njoftimi për nisjen e aplikimit të vizës amerikane kanë shpërthyer edhe faqe mashtruese të cilat kërkojnë të përfitojnë nga qytetarët? Faktikisht, sot jetojmë në një botë të tillë, ku shpeshherë interneti përdoret në një mënyrë shumë të shaketse dhe me qëllim përfitimeve duke mashtruar. Prandaj, çdo qytetar duhet të ketë shumë kujdes nga faqet pirate, nga faqet të cilet kërkojnë të japin një siguri të plot, por duhet të theksojmë se kjo është thjesht një lotari dhe fjala lotari do të thotë që është thjesht një provim me provu shansin, si që thojmë ne në Shkodër. Prandaj, duhet të kemi parasysh se askush nuk mund t'ju siguroj të fitoni lotarin, por do jetë shansi juaj në qose ju do arrini të përzgjedhni nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga strukturat përkatëse, për të qenë pjesë dhe fituesi lotarisë, dhe normalisht ajo pastaj ka një fazë, ka dhe dy faza tjera, pra sepse fitimi, pra përzgjedhja e parë nuk është mbyllja e ciklit, ajo përfshin në tre pika, në tre faza. Deri me datën, po hi pak në detaje, besoj. Po. Sepse edhe mund jetë interesuar dhe qytetarët, deri me datën e 5 nëntor është e drejta çdo qytetarit të aplikojë. Por normalisht, përpara se të bëjë aplikimin, duhet të kuptojë dhe duhet të dijë dhe shanset që ka në rast se përzihet. Prandaj, një ndër kriteret kryesore ka të bëjë me shkollën e mesme të përgjithshme. Çdo qytetar aplikuesi gjithmonë flasim, pra aplikuesit e ka të detyrueshme në rast se përzihet fitues të ketë të mbaruar shkollën e mesme të përgjithshme dhe jo profesionale, pasi janë rregullat e përcaktuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk do thotë që i përjashton pjesën tjetër, do thotë që në rastin e familjarëve të tjerë nuk e kanë shkollën e mesme, ato do jenë pjesë fituese në rast se personi i cili ka shkollën fitues e ka shkollën e mesme. Pra rasti konkret, në rast se janë dy bashkëshorë, edhe fëmijët, në rast se njëri bashkëshor që është përfitues e ka shkollën e mesme dhe është ai aplikuesi, është në rregull, edhe pavarësisht se mund mos ta ketë bashkëshortja, supozojmë shkollën e mesme, ajo do jetë pjesë integrale e bashkëshortit, pra do jetë përfitues. Thjesht për të kuptuar edhe pak më shumë, se me të drejtë ju tregoni detaje duke qenë se merreni me këtë punë, po a janë shtuar kërkesat nga shqiptarët për lotarinë amerikane, pra të rreq ende kjo lotari shqiptarët, pra sa duan të largohen në Amerikë, vazhdon të jetë dëshira në rritje apo në ulje? Faktikisht me atë shani kemi vërejtër edhe vitet e tjera, realisht kemi një shtim të dëshires të qytetarëve, sepse duhet të marrim parasysh se lotaria është një shans goxha i madh për të emigruar në mënyrë të ligjshme. Parasysh sepse një person që fiton lotarinë dhe ndjek gjitha fazat siç po i shpjegoshim pak më parë, në momentin që merr vizën nga ambasada shqiptare, rasti ku flasim për shqiptar gjithmonë, dhe shkon drejt Shtetit Bashkuar të Amerikës, pas afërsisht 30 deri në 40 ditë merr green cardin dhe bëhet qytetar me drejtat e plota, dhe pastaj pas 5 viteve jetes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai paisin me pasaportë amerikane, pra bëhet qytetar me drejtat e plota i Amerikës. Janë më së shumti të rinj apo janë familjarë ata që aplikojnë së fundi? Realisht, imat që ne po shohim tani është gjithë familja, pra nuk në momentin që vinë, do më dhanë kanë dëshirën të aplikojnë të gjithë, duke dashur të rrisin shanset e familjes në përgjithësi. Për arsye sepse, si që thamë,
të drejtën për të aplikuar e kanë çdo person që është mbi 18 vjeç. Pra, në rast se aplikon bashorti, kjo nuk e ka të drejtën të aplikojë edhe bashortja dhe fëmijët që janë mbi 18 vjeç. Por gjithmonë, në rast se arrijë të përfitojë, të pjesa familjare gjithmonë përfitojnë të gjithë ato fëmijë që janë nën moshën 21 vjeçare, pra në rast se arrijë të fitojë loteria të pjesa familjes, në rast se arrijë të fitojë pra nga babai ose nëna, normalisht automatikisht fitojnë edhe bashorti dhe fëmijët deri në moshën 21 vjeçare. Por të drejtën për të aplikuar e kanë edhe fëmijët që janë mbi moshën 18 vjeçare të familjes, por në rast se ato përfitojnë, ato janë fitojnë individualisht dhe jo mund të tërheqin gjithë familjen, qartë. Qartë. Ndërkohë ka kritere të tjera të cilat janë shumë të rëndësishme dhe që pa ato ndoshta ti nuk arrin dot ta fitosh lotarinë amerikane. Atëherë, për sa i përket lotarisë, po pika kryesore thamë është shkolla mesme, pastaj e rëndësishme është pjesa e aplikimit. Duhet të kemi kujdes, sepse shpesh herë dhe ka treguar në mënyrë të vazhdueshme historia që shpesh aplikimet janë anuluar, pra janë skualifikuar nga organet kompetente të Shtetit Bashkuar. Për shkak të plotësimit gabim të të fushave atje të dhënave, apo jo? Për shkak një element shumë i rëndësishëm është fotoja. Fotoja duhet me kanë me përmasët e përcaktume, pra që është, janë teknike 22x35, dhe duhet të jetë në fushë të bardhë. Pra, ne zakonisht i sugjerojmë të realizojmë foto pra një studio e përkatëse, sepse është e rëndësishme, sepse është gjëna që në rrasë ti bën një aplikim të digjesh për shkak të fotos. Kjo është pika kryesore dhe si që thadhe dhe ju, pjesa e plotësimit të formularit duhet të jenë të sakta, dhe në duhet të jenë sa më korrekte në mënyrë që mos të skualifikohemi. Më qartë. Un kam thjesht atë kuriozitetin sepse Ergys është mit kjo që ti jesh nga Korça të del shumë shpejt kjo lotaria amerikane apo si? Tashi të them drejtë ka pasur ca vite sipas historisë që ka ndodhur që shumë nga lotarit kanë rënë në qytetin e Korçës, por ajo që unë kam vërejtër është që edhe Shkodra po e merë një rol shumë të rëndësishëm për saj përket lotarisë amerikane, edhe vitin e kaluar ka qenë rrëthë 20-14, thëmë ne, po 20 persona që kanë përfituar nga lotaria amerikane, vetëm vitin e kaluar. Ergys, edhe diçka të fundit, di raste specifike të cilat e kanë fituar lotarinë amerikane dhe nuk janë thirrur pastaj për intervistë në ambasadë, si është e mundur? Unë dyshoj që nuk është problemi ambasadës në këtë rast, por është problemi i personit të cilit ka qenë fitues. Duhet kemi parasysh që momentin që zakonisht këto pavarësisht datës, por këto përgjigje jepen në muajin maj, të çdo viti pas javës. Dhe në momentin që hapet pra mundësia për të parë statusin tënd të aplikimit, përcaktohet nëse i zgjell ose jo. Në qoftë se i zgjell, të përcaktojnë edhe numrin për katë, zakonisht varian, sepse kemi pas një problematik në pandemi që shumë persona janë djegur, sepse unë theksova që në fillim, që për zgjellja fillestare nuk është fundi, është vetëm fillimi një procesi. Dhe prandaj, në pandemi, ka pas shumë raste, unë kam pas rastin tem personal të cilët realisht unë jam përgjithë në fazën e parë dhe për shkak të pandemis nuk e kam arrit me përfundu komplet proces. Vetë ti e fitove lotarinë amerikane? Unë kam qenë fitues në vitin 2019, por për shkak të pandemi, sepse tash, ambasada shqiptare dhe qita ambasadet për shkak të nuk punuan, dhe për këtë arsye nuk avancuam dhe ne nuk e ndjeshme në rrugë ligjore, sepse për fundi fundi është një shantë që të arë. Spo të pyesim sa e mërzitur për këtë? A mërzite apo jo? Jo, faktikisht në momentin e parë e mora me shumë dëshirë, me shumë qef, paktën për ta provu, sepse normalisht i ri, eksperiencë e re. E ke provuar prapë apo jo? E gjitha do procedura. Edhe pra me thash, në rast se në momentin që ti quesh i përzgjedhur, ti do plotësosh një formular, do se 260 quhet, pra që janë disa formular tipik që normalisht duhen të plotësohen nga persona teknik, se nuk mund plotësohen nga gjithë çdo
person. Dhe në momentin që plotson ti je automatikisht në listë. Pastaj është problemi se në rast se të ka ardhur numri apo s'të vjen. Sepse tash nuk është automatike në momentin që përzgjidhesh. Duhet të vijë numri për kohë sepse zakonisht ato mund shkojnë 18,000, 20,000, 30,000 është një varësi punës që bëjnë gjithë ambasadat amerikane në Europë. Këtë vit aplikove prapë? Po, do aplikoj, akuma s'kam aplikuar. Kur mbyllen? 5 nëntor ishte, po? Me 5 nëntor është ta fati fundit. Por gjithmonë është më mirë të mbyllen, të i mbyllen deri me datën 4, për arsye sepse është ajo ora amerikane, jo ato problematika. Kush e ka në mend besoj e ka bërë me kohë, nuk pret ditën e fundit. E ka pritur 3 ditë para. Faleminderit edhe të dalë qytetaria amerikane ngjysta, që kush për turuar. Faleminderit. Ju urojish vetëm suksese gjithë mirë. Faleminderit ditë mbarë, ditë mbarë. Super. Mësuam edhe këtë. Po, provojmë jashtë. Bashkimi familjar të bësh me mua pastaj? Okej, në rregull, ikim. Nuk e di pse jo. Gjithsesi. Okej, shkëputemi tani. Nuk e di asnjëherë. Ne shkëputemi vetëm për pak dhe rikthehemi me politikën, zonja dhe zotërim Anesti Bajramemaj, komentojmë pak gjithë zhvillimet më të rëndësishme nga vendi. Thank you.
përshtrim mbi kushtet e motit në rajonin e Ballkanit dhe konkretisht për Republikën e Kosovës, Maqedoninë e Veriut, por edhe për Malin e Zi, ku tabloja sinoptike është pak a shumë e njëjta, kthjellimet e vranësira kalimtare në të gjithë rajonin, madje edhe në veri të Ballkanit. Ndërsa konkretisht, Kosova, Maqedoninë e Veriut, por edhe Mali i Zi gjatë ditës së sotme dhe fillim java paraqitet me kthjellimet e vranësira kalimtare. Kemi kthjellime në pjesën më të madhe të Malit të Zi, ndërsa vranësirat shfaqen qinore të paradites janë krejt të pakta dhe të lokalizuara më së shumti në zonat veriore dhe në verilindje të Malit të Zi. Edhe Kosova do të ketë gjatë 24 orëve më shumë diell, kryesisht në veri dhe në zonat lindore. Vranësirat të lehta dhe kalimtare do të kemi në jug, por edhe në perëndim të Kosovës. Kjo vonë pas dite e njëjtë tablo e kthjellët e motit dhe për Maqedoninë e Veriut, ku vranësirat janë krejt të lehta, më së shumti priten nga ora 4 pas dite dhe në vijim, ndërsa dielli mbizotron pjesën më të madhe të ditës dhe vjon kthjellimet në zonat në gjysmën lindore të thosha edhe në pjesën e dytë të ditës. Për sa i përket vlerave termike, nuk ka ndryshime të temperaturave, ka një rritje të lehtë të temperaturave të mesditës së sotme në të tre këto vende. Konkretisht për Malin e Zi kemi një vlerë minimale rreth 5 gradë në zonat e thella malore, ndërsa maksimumet ngjiten mbi 25 gradë Celsius në zona në lokalitete në kufi me territorin shqiptar, kryesisht të Tuzit, por edhe shumë më afër 25-26 gradë edhe Podgorica. Për sa i përket Kosovës, termometri mëngjesi çon rreth 5 gradë në veri në Mitrovicë, maksimumi do të ngjitet në veri në 18 gradë Celsius, mjaft më ngrohtë paraqitet pjesa tjetër e Kosovës. Mëngjeset në fakt janë relativisht të freskëta, ndërsa maksimumet do të ngjiten, sikundër e tham, nga 18 maksimumi në Mitrovicë, diku tek rreth 20 në Podujev, kemi 22 apo mbi 22 gradë Celsius maksimumi në zonat jugore të Kosovës. Maqedoninë e Veriut gjatorëve të para të ditës shënon vlera nga 4, vlera më e ulët në zonat jug perëndimore deri në 9 gradë më në brendësi të territorit, ndërsa maksimumet do të luhaten edhe për Maqedoninë nga 18 në zonat perëndimore, pra në zonat më të freskëta, deri në 22 apo 23 gradë Celsius në brendësi të territorit Maqedonas. Ky është informacioni për rajonin, le të hedhim një vështrim mbi tendencat treditore të motit në territorin shqiptar. Tham për sot që kemi kryesisht kthjellime, pjesa e dytë e ditës sjell vranësira kryesisht në veri dhe në zonat lindore, ndërsa maksimumi sot pritet 28 gradë Celsius. Tham që kemi një javë e cila deri ditën e enjte do të jetë kthjellë, të enjtën e kemi vranësira të dukshme, presim që vonë pas dite dhe mbase në mbrëmjen e së enjtës rikthehen reshjet në territor, megjithatë deri në rikthimin e reshjeve kemi mot të kthjellët për të martën dhe të mërkurën. Mëngjesi paraqiten mjaft relativisht të ngrohta, do thosha 9 gradë vlera më ulët në zonat e thella malore, ndërkohë në zonat e ulëta dhe bregdet termometri ngjitet në 17 gradë Celsius. Diferencën e bëjnë temperaturat e mesditës. Sot presim 28 gradë Celsius, nesër mbi 29 gradë Celsius, sikundër ditën e mërkur kemi 30, se jo edhe mbi 30 gradë Celsius. Dita e enjte, duke qenë se sill vranësira të shpeshta, ka një rënje të temperaturave me rreth 2 gradë, ndërsa në momentin që presim reshjet pas dite vonë, kemi rënje të menjëhershme të temperaturave pas ditës së enjte. Deri të enjten të shijojmë dielli dhe temperatura që pritet të ngjite në 29 apo 30 gradë Celsius. Ky është i gjithë informacioni përgatitur për ditën e jo, bashkë do të shihemi sonte në mbrëmje. Flasim tani për politikë, zonja dhe zotrin, bëjmë një rezume të gjithë javës që kaloi dhe zhvillimeve që pritën këtë javë. Manesti Bajramemaj në fundjavë, një fraksion i ri i Partisë Demokratike është shpallur. Djathtas 1112. Mirëmëngjes Anesti. Mirëmëngjes Anesti. Ditëlindja kur i bie kësaj partie? 13, si bie 12, 13, kur? Jo, është 102 vjeç ai parti. Nëse marrim vitin që simbolizon. Pra djathtas 1912. Alibeja arriti më në fund që atë grupimin e tij që u duk pombante, po edhe logon ja po e kemi, Parti Sere. Pra, Seron, ende nuk është parti. A nuk ende nuk është parti? Ende nuk është depozituar statuti dhe firmat në gjykatë, është thjesht prezantimi i parë i grupit nismëtar ku me në krye ishin deputetët, 4 deputetë të Partisë Demokratike, Ekeleda Libeaj, Flutur Açka, Seladina Kuplari, Arbi Agalliu. Janë këta 4 deputetë, pjesë e grupit nismëtar. Agalliu dhe Alibej ka një rol më kryesor, ndërsa Flutra Açka dhe Seladina Kuplari deklaron se janë vetëm mbështetës dhe jo
tek pjesa e nismëtarëve kryesor të kësaj force të re politike që pritet të zyrtarizohet në ditët në vijim. Dhe që nuk ka një kryetar të mirë fillt. Është edhe kjo një element i rëndësishëm për të theksuar, nuk do të ketë një kryetar, deri në 2025-ën, deri për zgjedhje do të drejtohet nga një grup kolegial, siç ka ndodhur me forcat e reja në vitet e fundit, ku nuk duan të identifikohen me emrin e njërit apo tjetrit, por duhet të kërkojnë që të rrisin një herë logon e partisë, forcës re politike, më tej pas zgjedhjeve, duke parë se cili prej tyre do të ketë më shumë përqyeshmëri në publik, do të bëndhe zgjedhjet e brendshme të partisë dhe do të kemi dhe kryetarin e ri, por gjithmonë pas zgjedhjet të 2025-s. Ndërkohë që është pyetur zotja Libej për një bashkëpunim të mundshëm me Bashën. Kjo pyetja do bashkëpunoni me zotin Lulzim Basha për këdo fraksion që hapet i Rinë Partinë Demokratike, është dihet botërisht. Si ishte përgjigjja e zotit Libej? Gjithmonë thonë jemi të hapur për bashkëpunim. Nuk ishte një përgjigje të prerë që po ose jo, por zotja Liberi nditi disa faktorë se si mund të bashkëpunoj me Lulzim Bashën, duke i vënë disa kushte që të tregonte opozitarizmin, të kishte një dakordsi për të besonte të drejtësi e re, të mbështese drejtësinë e re pa kushte, të kishte për listat hapura. Nëse plotësojnë këto kushte dhe të jetë një forcë e diellt, zotja Liberi tha se janë gati të bashkëpunojnë edhe me Lulzim Bashën, por jo me emrin e tij, por me formacionin, me grupimin, se nuk donte që zoti Libej të përqendroj biseda në emra konkret me këtë apo me atë. Kur i vinte fjala për zotin Berisha, ishte vije kuqe që nuk do të bashkëpunoni me zotin Berisha, pasi ishte nëngrata, është në hetim nga SPAK, dhe sipas tyre këto janë dy elementë të rëndësishëm që sipas tyre nuk mund të ketë bashkëpunim kur me ta. Zonja Açka, e ftuar në dy CNN, deklaron një gjë krejt kundërt, krejt ndryshe nga deklaratet e zotit Libej, ku nuk vendosi vetë kuqe. Zonja Açka deklaronte se kjo parti është për tejtë matjës e djatës, dhe ftonte që nga Arlin Qori, që është një fraksion i majtë, me Lëvizjen Bashk, me Adriatik Lapaj, Endri Shabani, Lulzim Bashën, por edhe të tjerë si pas zonjës Açka, tashmë duhet që tregojmë të gjithë patriotizmin për 8 majtës e djatës dhe të mundi me diramën me qëto mënyrë të mundshme duke bashkëpunuar me të gjithë. Dhe këta eksponent që ti përmende, janë dakord? Nuk janë dakord një pjesë e tyre, ende nuk ka, dhe më thënë, një deklaratë zyrtare prej tyre që të thonë po se jo me zotin Alibej, por me komunikimet që kanë pasë në ditët e fundit me një pjesë drejtuesve të partive të reja, deklarojnë se nuk janë dhe aq të kënaqur apo shumë të dëshiruar që të kenë një bashkëpunim. Po me kë po bashkëpunojnë këto parti të reja? Për shembull, po shija zotin Lapaj që ka hapur degën në Fier, patjetër. Zoti Lapaj pritet që të ketë një bashkëpunim me Endri Shabanin, e kanë deklaruar të dy palët që janë dakord për të vijuar dhe pas edhe gjatë zgjedhjeve bashkëpunimin që patën për dërgimin e kodit të rizjedhore në gjykatë kështetuese, ndërkohë kanë edhe një simpati për zotin Dashamir Shehi, ku pritet që edhe me zotin Shehi të kenë një koalicion apo një listë për bashkët nëse do të kemi një finalizim të marrëveshjes tyre. Sa i përket pjesës djathtas 1912, jam pak skeptik për shkak të disa prefigurave që kanë qenë herë me zotin Berisha, me zotin Basha, tashmë janë larguar prej dyrë. Nuk kanë dhe shumë besim, si që zotja Libej, zotja Galliu, që pavarësisht se nuk kanë konsumuar pushtet në qeveri, sërish kanë një karrierë politike disi me drejtie nga... Mirë, të shohim edhe momentin kur do të regjistrohet kjo parti pas e për parë dhe gjithë veprimin dhe gjithë aksionin që do të ndjek, por ajo që është e rëndësishme është që të enten rikthehet sërish parlamenti pas një pauze javën e kaluar, do të kemi sherë, kjo është e sigurt me sa duket, a? Se u lapë në gjysëm, për shkak të inaugurimit të zamisëve. Mledhja fundit e grupit parlamentar ishte ditë në mërkurë, ku deklarua pas mledhjes që do të vjoj aksionin parlament për të pamundësuar një seancë normale, duke parë edhe sjelljen që ka pas majoranca. Ditën e njëjtë, në sakt të mërkurën në mbrëmje, kur zonja Spiropali deklaroi edhe, njoftoi edhe anulimin e seancës për shkak të vizitës së Erdoganit, pati një shkëmbim replikash mes Gazmend Bardhit dhe Spiropalit, ku duke qartë gjuha e përdorur prej të dyve që ditën e njëjtë do të kemi të njëjtat skena që pam
edhe të enjtën e kaluar. Pra në oborrin e kuvendit, sepse një pjesë e madhe e tyre janë përjashtuar. Pjesa më e madhe e tyre janë përjashtuar, do tentojnë sërish të gjithë të hyjnë në parlament, pasi nuk e njohin vendimin e parlamentit të sekretariatit etikës për përjashtimin e tyre me masat disiplinore që morën ndaj tyre ku më e larta është 60 ditë, ndaj dhe do të shohim sërish ato përplasjet fizike që pam edhe jam në kaluar. Kjo duket se do të jetë strategjia e vetme e Partisë Demokratike Aneste? Për momentin nuk ka strategji tjetër, pasi nuk mund të futen në salën e seancës plenare, të bllokojnë apo edhe të ngujohen. E janë të kushtëzuar deri tek dera e salës së seancës plenare, pasi aty është garda e cila gjithmonë është në numër më të shtuar dhe bet gjithmonë edhe më shumë gardhi pathyeshëm për opozitarët, pasi ta pranojmë që garda për atë punë është dhe nëse do të bllokoj të bllokoj. Me që po shikojmë dhe pamjet protestës, dihet kur do të ishte protesta e radhës së Partisë Demokratike ose opozitës më saktë? Ende nuk ka një datë, po diskutohet në Partinë Demokratike. Gjatë javës ka pas disa mbledhje me struktura të ndryshme edhe takime në rrethe ku parashikohet që data më e afërt mund të jetë gjatë javës tjetër, por pritet që të kemi gjatë javës tjetër. Gjatë javës tjetër, pasi është deklaruar në fakt ka disa eksponent kanë deklaruar që mund të kishte edhe këtë javë protest, por duke parë që nuk ka pasur zhvillime shumë të rëndësishme nga brenda Partisë Demokratike, mbledhje të strukturave të larta drejtuese, pritet gjatë kësaj jave të mbledhen këto struktura të vendosin datën e re të protestës. Ndërkohë rikthehet protesta edhe tek Bashkia e Tiranës Aneste? Po, po. Është rikthyer që javën e kaluar, ditën e premte pam protestën e 28, të ishin sërish e njëjti skenar me deklarata, me akuza ndaj velie e më tej shpërndarje. Në të paktën në numër ishin edhe këtë herë, por sipas demokratëve, forcat i përqendrojnë te protesta kombëtare ndaj atë të bashkisë e quajnë si një protestë simbolike që jepen disa mesazhe të rëndësishme për atë që ka ndodhur brenda zyrave të Bashkisë së Tiranës. Një nga momentet më të përfolura në fakt javës kaluar ishin ato momentet e tensionit në komisionin hetimor mes zonjës Vokshi edhe Karen Drecës, po, dhe më pas edhe ndërhyrja në sallë e deputetit socialist Erjon Braçe. Duket sikur ndezi akoma edhe më shumë gjithë atë tensionin atje. Çfarë ndodhi konkretisht dhe pse erdhi ai reagim i ashpër i deputetes Vokshe? Tani ne gjatë javës u zhvilluan tre mbledhje të komisionit të imor. Të tre mbledhjet kishin në një fytyrë të re. Ditën e parë ishte bllokim një disa minutësh i socialistëve, nuk lejuan të zhvillojmë ajo mbledhje që donin demokratët, një pjesë lejuan dhe deputetët e Partisë Demokratike të futeshin pas debateve, rënë dakord që mbledhja në atë me atë zhur nuk mund të vijon. Ditën tjetër, ditën e mërkur, pati qasje tjetër të socialistëve dhe të demokratëve po ashtu, por edhe të gardës. Garda nuk lejoi si fillim deputetët e përjashtuar që të futeshin brenda sallës. Brenda sallës arriti të hynte vetëm zonja Vokshi dhe Petrit Vasili, por ndryshe nga një ditë më parë, socialistët të herë nuk donin që mbledhja të mbyllej, por doni që mbledhja të vijonte. Dhe pati një debat rreth 2 orësh me Salbana Vokshit dhe Plaren Drecës, ku ne që ishim aty në sallë, nuk kuptohej kush po fliste, kujt po i fliste, se ishin bërtiturat kakofoni. Kakofoni e të mërshme. Zoti Braça pretendon që ka zyrë ngjitur me sallën ku ku zhvilloheshin këto debate dhe tha më shqetësuat ndaj erdha dhe tek vetë çfarë i tha zonja Vokshi ato historitë atë shive që tani zoti Braça kishte më shumë se 30 minuta që ishte prezent në sallë që ndiqte si spektator dhe komentonte nga larg sherrin Albana Vokshi Plaren Dreca. Duke parë që ky sherr po vijonte dhe nuk po vajtin zyrë dhe u kthy prap. Jo, qëndroi aty por thjesht kritikat i bëri me zë më të lartë duke u përplasur verbalisht me zonjë Vokshi e cila ishte në distancë të largët me zotin Braçe, pasi sala e këtyre mbledhjeve është goxha e madhe dhe vijoi debati ku përdorën dhe gjuhën e kërcënimeve që peti gojën, duhet ta mbyllësh ti i pari gojën. Ishte Ilir Metaj që u bë pjesë e këtij debati, pastaj me akuzat. Ishte Ilir Metaj që pati pa vënë dalë ta themi, ëh, që bëri pozonin Vokshit. Pati disa patuta që ishin dhe fort të saktë. Ishte shumë të drejtë që reagojnë. Ambulancë dhe një mjek psikiatër apo edhe psikolog për rrezikun. Çfarë teproi me ironin. Po si funksionon ndërkohë? Garda nuk lejon disa deputet, disa ndërkohë futen, ata që janë përjashtuar nga kuvendi, janë përjashtuar edhe nga komisionet? Janë përjashtuar edhe nga komisionet, ata mund të vijojnë
punën normalisht në zyrën e tyre për takime të grupit parlamentar, por nuk mund të marrin pjesë as në komisione dhe as në seanca plenare. Dhe garda në momentet që ka mbledhje të komisionit caktuar që ndron e gatshme tek dera e komisionit dhe nuk lejohet. Kjo është shkelje ligji në momentin që nuk lejohen të futen në zyrat e tyre për punët e tyre? Jo, për punët e tyre futen, por jo për të marrë pjesë në komisionit. Pra garda e di që ata do të futen thjesht për të prishur edhe për ndryrën e komisionit. Nëse kuptojmë aksionin e vitit kaluar të parlamentit të opozitarëve, nuk lejoheshin të vinin as brenda godinës. Ndërkohë këtë radhë është qasje tjetër ku lejon brenda godinës, por jo brenda komisionit. Mm-hmm. Le të kujtojmë dhe një tjetër fakt përpara se të mbyllim javën e kaluar, kemi dhe socialistin Jurgis Çurbja, i cili merret i panderu nga SPAK për shpërdorim detyre, pra një tjetër personazh brenda radhëve të mazhorancës që duhet përballet me drejtsinë apo jo. Po, është një kallëzim që është bërë gjatë fushatës 2021-shit nga Adi Paloka për zotin Çurbja dhe disa zyrtarë të tjerë të të hipotekës së Durrësit, zoti Paloka pretendonte në atë kohë se kishte shpërdorim detyre, pasi zoti Çurbja ishte larguar nga si drejtuesi i hipotekës dhe kandidonte për deputet, sërish vazhdonte punën de facto të drejtorit të kadastrës në Durrës, ku shpërndante certifikata pronësie për elektoratin socialist në këmbim të votave sipas kallëzimit. Ka pas hetime nga struktura posaçme dhe u përfunduan me komunikimin e akuzës për shpërndarjen e tyre gjatë javës së kaluar. Zoti Çurbja pati dy vizita në SPAK, të parën e pati disa orë për 5 orë ku u pyet për detajet e kësaj dosje dhe dha të gjitha deponimet e tij. Ndërkohë, pa kaluar pa u bërë 72 orë, deklaroi që do hiqte dorë nga mandati e më pas u pasërish në SPAK ku ju komunikua dhe akuza. Pavarësisht se mediat të gjithë e kanë lidhur lënien e mandatit me akuzën nga SPAK, zoti Çurbja në dalje për mediat para SPAK një komentet e shkurtra që pati deklaronte se kishte disa probleme shëndetësore dhe do i kushtoi shëndetit dhe kohën që tashmë do i kushtoi shëndetin ndaj dhe ka ishur dorë nga mandati deputetit. Pra një lloj rastësi e pak e çuditshme kjo që momenti që ai kërkon të lërë mandatin, pastaj jetohet edhe nga SPAK, kështu që lë shumë për të kuptuar. Ne përmendëm pak anëse ti një arsye pse u shtyë edhe seanca parlamentare javës kaluar ishte inaugurimi i xhamisë namazgjas dhe vizita e presidentit Erdogan në Tiranë. Pritja e madhe nga kryeministri Rama, shumë mesazhe të përbashkëta, por edhe një pikë në të cilat ndaheshin, ëh, presidenti turk dhe kryeministri shqiptar. Të përbashkëta ishte që duhet të kemi thellim në shkëmbime tregtare, të arrijmë 2 miliardë euro, të kemi bashkëpunime në fushën e ushtrisë, ku pati dhuratë nga Erdogani për qeverinë shqiptare për dronët kamikaz. Por ajo e kundahemi e nësërish tek lufta ku qëndrimet për Izraelin. Erdogan edhe në deklaratën që pati në kryeministri, por edhe në fjalën që pati në inaugurimin e xhamisë në Namazgjas, përmendi që Izraeli është shtet genocidal dhe Netanyahu është vrasës. Por Rama në një prej, në vetëm në kryeministri ku pati dhe deklaratën para Erdoganit e quajti të kundërt atë që tha Erdogani, ku sipas Ramës është Hamasi shkaktari i luftës dhe jo Izraeli. Është një ndarje në qëndrime secili prej shteteve në interesa që ka. Ne jemi rreshtuar krah aleatit ton strategjik dhe më të madh që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës që mbështet Izraelin edhe do të kemi edhe këtë qëndrim në arenë ndërkombëtare, ndërkohë Turqia dihet që ka qasje tjetër për atë që ndodh në lindjen e mes. Por më bëri përshtypje edhe një prononcim i ish kryeministit Berisha sa i përket vizitës së Erdogan më pas në Serbi dhe duke theksuar që nuk jam dakord që të bëhen dhurata për Shqipërinë, por të bëhen dhurata edhe për Serbinë, një vendi i cili është kërcënim sipas zotit Berisha për Ballkanin. Është e vërtetë që Serbia është kërcënim, por që Turqia ne kemi parë që edhe herë të tjera që ka një qasje strategjike ndryshe nga jona sa i përket Ballkanit. Turqia kërkon të dominojë arenën në Ballkan dhe gjithmonë duke qenë dhe se është dhe shtet i madh dhe me ekonomi të fortë, zakonisht këtë gjë ka bërë ku na dhuron neve një xhami siç ndodhi herën e fundit ku pati financimin më të madh për ndërtimin e namazgjas,
na dhuron edhe pak dron kamikaz, ndërkohë kur shkon në Serbi, Serbia nga ana tjetër ka intereset e saj ekonomik, por edhe ushtarak, duke pasur, duke dashur që të ketë edhe një lat tjetër si Turqia, krijon lidhje dhe marrëveshje të rëndësishme me këtë shtet, ku sërish do të kenë blerje të armëve të ndryshme dhe shkëmbime të rëndësishme tregtare mes dy vendeve. Qartë, kryesisht edhe kjo lënd shumë pikpyetje pastaj, se doja të të pyesja, po me zotin Meta, çfarë po ndodh, domethënë, për te fakti që u bashkua protestës me zotin Berisha, ka patur dalje të tij, ka patur deklarata, duket pak i tërhequr kohët e fundit. Nuk është dashje të rëndë fakt, kë është pak më nhije se që mund të ketë qenë në muajin gusht kur ka pas arenën politike në të lirë pasi të gjithë liderët e tjerë kanë bërë pushim. Zoti Merta vijon në aktivitetin e tij politik me pak dalje për mediat, por me takime të ndryshme me strukturat për të ngritur të gjitha strukturat e Partisë së Lirisë për të qenë gati për zgjedhjet 2025-s. Edhe me caktimin e deputetëve në për zona. Me të gjithë dhe njerëz të duhur për t'i pasur në terren, për fushatën, ku vijon me të gjitha strukturat, ku pati jatë skaluar takim me strukturat e Tiranës, ku ka deklaruar të këndimdoj, dhe tashmë do të shtrihet në gjithë Shqipërinë, pasi pretendon se të tjetë një forcë e rëndësishme në zgjedhjet e 2025-s. E për ta mbytur Anesti, e fundit po jo, për nga rëndësia, nesër ditë e rëndësishme për integrimin e vendit, për diplomacinë shqiptare, sa i përket çeljes kapitullit të parë të antarësimit në Bashkimin Evropian. Ditë shumë rëndësishme fakt, është një ditë e pritur gjatë nga qeveria dhe nga administrata, por edhe nga qytetarët. Nesër do të kemi konferencën e dytë ndërqeveritare Shqipëri-BE, ku pritet që të hapen disa prej kapitujve më themelor të negociatave, të cilat vijojnë pastaj me procesin screening, me parafrimin e ligjeve, por do të kemi dhe një të mirë tjetër nga kjo konferencë, ku para kësaj janë gati 1 miliard euro për të shpërndarë për Shqipërinë si mbështetje financiare, me kredi, me grante për ekonominë shqiptare. Ndaj, integrimin në Bashkimin Evropian përveç integrimit politik është ka dhe të mira materiale sa i përket investimeve të ndryshme që bëhen nga Bashkimi Evropian dhe granteve dhe fondeve që jepen. Okej, okay, mirë. Faleminderit Anesti shumë. Pra do të shohim gjatë ndodhit të internet, ëh, jam shumë kurioze të shoh. Të gjithë, ne me shumë mundësi do të na kap këtu në program, fundi programit me pamjet live nga tensionet në kuvend. Gjithsesi, Anesti faleminderit edhe një herë. Të mbar. Mirë, ne shkëputemi për pak dhe më pas kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta dhe shumë tema të tjera që presim t'ja u tregojmë dhe t'i ndajmë ju.
Zonja dhe zotrin dhe të vjoj me temat, me lidhje tona të drejt për drejta, do të shkojmë pak tek Arment Pirdhani, i cili ka zbritur teren sepse do të flasim për aksidentet automobilistike. Po përmendëm një lajm në faqen e webit për një kasapan në rrugët e Shqipërisë për aksidentet me leva ndryshpora, po. Ku janë bërë kurban atje 36 dhënë, por ajo që është më shqetësuese është që viktima janë edhe në njerëz, pra humbjet e jetës janë edhe njerëz. Armand Pire është atje me një ekspert të sigurisë rrugore që na tregoi pak për situatën ku jemi konkretisht. Mirëmëngjes dhe një herë tjetër, Armand. Ju përshëndesim sërish. Në fakt, aksidenti me krerët e deleve të dëmtuara dhe të humbra është një prej rasteve të shumta që po diskutoni pak më parë dhe me Fatmir Hashon, i cili është ekspert i sigurisë rrugore, për sa i përket gjithë tematikave se çfarë ka ndodhur jo vetëm aktualisht, por edhe gjatë verës. Zoti Fatmir, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një verë të ngarkuar me lëvizje sa i përket sezonit turistik dhe nisim një vjesht paq të ngarkuar situar sa i përket aksidenteve rrugore. Si keni parë situatën gjatë këtyre muajve? Unë e kam thënë edhe herë të tjera që situata nuk është e mirë. Bile gjatë gjithë këtij viti ne kemi pas me 10 aksidente rrugore, shumë edhe me humbje jetësh. Dhe kur them nuk është situata e mirë, do të thënë shikoj edhe një shkrehje të organeve shtetërore për përballimin e kësaj situate dhe kjo mbulohet vetëm po themi sa gjoba dhe asgjë më shumë. Po situatën jo vetëm që nuk e kemi të mirë, po çdo ditë po dëgjojmë nëpërmjet jush, do të për ngjarje shumë të rënda. Edhe më rën për shembull, sepse 30 kokë dhën nuk janë pak. Pra që një gjallë janë dhe ato. Dhe një aksident makabër. Nuk e konceptoj dot situatë ku jemi. Cile ishte për shumë, me rasin e fundit, cile ishte shkaku i rasit fundit? Pra bëj fjalë për parakalimet. Si pas atyre të dhënave, një parakalim në një rrugë e cile nuk i ka për masat, do me dhënë, të asaj natyre për me shpejtësi, sepse pasojat ishin tila që presupozoj që ka qenë shpejtësi te normave të lejuara. Pasojat që lambrapa. Pesha e aksidenteve, ku hanon më shumë, te pjesa e sinjalistikave rrugore, akteve jo të shumë të aksesueshme, apo le themi është përgjegjësia personale e shoferëve? Bëj pjesë në grupin atyre profesionistëve, të cilët tashmë e kemi përcaktuar rigorozisht. Sjellja e drejtuesve të mjeteve lë për të dëshiruar në 95% të ngjarjeve aksidentale në vendin tonë. Kjo është e padiskutim, sepse sinjalistika ka përmirësim, rrugët janë të mira. Mjetet janë, nuk kemi nevojë për komente, sepse i shikojnë gjithë në rrugë, por sjellja e drejtuesve të mjeteve lë për dëshiruar. Çfarë ndodh në shumë raste? Po, dihen ato, shkaqet kryesore janë që nga përdorimi i pijeve alkoolike dhe drogave, që nga përdorimi i celularit, që nga tejkalimi i shpejtësisë në shkallë sipërore, që nga parakalimet shumë të gabuara dhe sa më shumë pse them tek sjellja, pikërisht mos leximi i drejtë i sinjalistikës rrugore. Nuk lexoj drejt sinjalistikë rrugore. Ti je i paralajmëruar, ndalohet parakalimi. Ti je i paralajmëruar, do ecësh me këtë shpejtësi. Dhe ti bën të kundërtën. Pra këtu jemi pikërisht në këtë situatë. Ndërkohë kemi dhe shumë dalje nga rruga, të cilat mund të kenë disa faktorë të tjerë, ku nuk regulohet shpejtësia në kthesë, kur gomat e automjeteve nuk janë të asaj cilësie që duhen, pra janë një sër problemesh të cilat duan një analizë të holësishme, të përditshme dhe kjo situatë, unë them se duhet marrë në dorë tani nga qeveria ka ardhur koha, nuk mund të ecet më kështu. Cilat shihni si zonat më të rrezikshme, nëse mund t'i ndajmë rajonet të Shqipërisë? Po, neve kemi problematik të shtuar, sidomos kur janë këto rrugët e drejta dhe me shumë hyrje dalje. Këtu e përmend domethënë që nga Fumana deri në Shkodër, është rrugë e rrezikshme. Të gjitha këto rrugët e Fierit, Lushjes, Beratit që janë fushore dhe mbi të gjitha doja të thosha që për shkak të Korçë Pogradec. Sidomos ku janë rrugët e mira, të reja që janë të plotësuara me sinjalistik, ne çuditërisht aty kemi ngjarje rrugore më me shpresë. Dalim tek fakti që është sjellja drejtuesve të mjeteve. Ky është mendimi im tashmë i konfirmuar. Fenomeni i vlerjes së patentës apo abuzimeve në marrjen e drejtimit? Unë mendoj se kjo është pasojë asaj
Dhe këtë 5 vjetës unë e kisha logaritur që është pasoj pikërisht atyre lejë drejtimit që mendimi im është se nuk janë marë në mënyrë korrekte. Dhe nuk e di se ç'mund të bëhet me këto. Ka një sinjal pozitiv nga Drejtoria e Shërbimeve të Transportit Rrugor që shumë pak e marrin nga ata që kthehen për ta marrë. Nuk e di sepse nuk di shifra që t'jem konkret, por është lajm i mirë, domethënë që i frenojnë promotutje. Por për problemin atyre që janë përdorues të drogës dhe të alkoolit, nuk shikoj që po bëhet gjë direkte. Një pikë tjetër janë dhe mjetet bujqësore, cilat ndoshta her pas here stacionohen në... Jo, më falë, po? Para se sa të shkojmë të ajo, se shumë e rëndësishme, kam edhe një fenomen të paktën të vitit fundit, po? Me një urdhër abuziv nga drejtoria e përgjithshme e policisë, nuk merret më leje drejtimit në rastet kur kodi rrugor e përcakton si shkelje, por paguhet dy fishi gjobës për thjesht për të marrë lekët. Pra, por unë mendoj, i rikthen patentën vetëm për paguhet dy fishin e gjobës. Unë nuk jam dakord me këtë. Dhe kjo duhet hequr sa më shpejt. Heqje e lejes së drejtimit është një mas që besoj se të ndërgjegjson, që kur të arrimarrësh të jesh më i ndërgjegjshëm në rrugë. Për një të ri që ka një makinë 200.000 euro, besoj se një gjobë 200 euro për këtyre. Pikërisht pra, pikërisht pra, ky është fakti. Ndërsa për sa i përket ngjarjes së fundit, rasti në Lushnjë, pra ne kishim një rast konkret ku mjetet bujqësore të stacionuara keq, një ri 25 vjeçar Petro Piti, i cili udhëtonte me një çester nafte gjatë orëve të pasdites, le të themi, psohet një aksident. Çfarë ndodhi në aksin Lushnjë Berat? Aty unë mendimin tim e kam dhënë dhe si profesionist, qëndrimi i një mjeti bujqësor pa asnjë lloj sinjalistike në korsin e lëvizjes së mjeteve të tjera nuk është gabim, por është një nga fajet më të rënda dhe nuk e konceptoj dot se si mund ndalosh në rrugë pa dhënë asnjë lloj sinjali se ti je në rrugë. Dhe çdo lloj mjeti që aty që vjen nuk ka rëndësi me shpejtësi apo pa shpejtësi. Për para një befasie të tillë dhe koha e reagimit për të frenuar dhe për ndaluar një mjet sa më shumë i ngarkuar me karburant, është domethënë është një gabim shumë i rëndë. Pastaj problematika tjetër është që edhe shpejtësia e lëvizjes së këtyre mjeteve, po prapse prap, të rrimte fakti. Lushnjë, Berat, Fier, unë kam thënë, ka me dhjetra dhe qindra raste ku janë përplasur mjetet me mjete bujqësore, të cilat dalin në rrugë pas një lloj sinjali. Dhe ky është gjithmonë problematik natën. Pra ata duhen të dalin, por është detyrim ligjor që duhet ketë ndriçim për të dalluar nga mjetet e tjera. Pastaj vinte një problem që është detyrë e organeve shtetërore, sidomos njerëzit në atë zonë, pasi flisim në këtë aksident, ishin shumë shqetësuar sepse kalonin nga njëri kraj rrugës në tjetrin për të bërë punimet në tokat e tyre. Dhe këtu mosmarrja e masave ka sa vjet vajtja rrugë Lushnjë Berat që është bërë re dhe nuk është marrë asnjë lloj mase. Unë nuk e di, me kalime në nivel, nën kalim ose mbi kalim, duhet të zgjidhet dhe ka ardhur koha për të zgjidhur. Një pjesë tjetër është pjesa e segmentit të juglindjes. Pra, shpesh ju e përmendët pak më parë, Pogradec-Korç është një aks, le të themi, ku shpesh ndodhin aksidente, por kemi edhe rrugën e re tashmë që na lidh Korçën me Ersekën që me unë parashikoj që me ato që pash me cilësinë e rrugës, mu duk e mirë dhe nuk duhet të bëj kasandrën, por ata që kanë ecur dhe eci shpejt, ndoshta do ta përdorin për të provuar dhe mjetet e tyre. Prandaj do një monitorim të rrept nga ana e policisë rrugore, sidomos për shkeljen e normave të shpejtësisë. Cila do të ishin sugjerimet tuaja për sa i përket gjithë mbarvajtjes së sigurisë në rrugë? Për sigurinë në rrugë, e para fare njëherë duhet bëhet ai takimi i famshëm vjetor i qeverisë dhe që të marrë situatën në dorë sepse aksidentet po na ndodhin shumë. Pastaj nuk mjaftojnë vetëm konferencat, nuk na mjaftojnë vetëm ato posterat që shpërndajmë, por duhet një punë e përditshme, dhe sidomos unë mendoj edukimi që nëpërmjet ky emisioni juaj për shembull jep një dorë, por duhet bën emisione të dedikuara për sigurinë rrugore. Jemi ende shumë mbrapa me kulturën për sigurinë rrugore. Në fakt, të paktën pjesa e sjelljes personale të drejtuesve të mjeteve, aq më tepër ata të cilët paguajnë dy fish për të rimarr patentën apo ca më tepër. Jo, nuk paguajnë... u merr njerëj patentën, po, kjo është fakt. Kjo është fakt që paguajnë për gjobën e dy fish për të rikthyer patentën, duket se duhet të tërhequri ajo patenta për të parë. Do shta për të rritur pak më tepër në regjisimin. Pa edhe për ta bërë si prov për të parë nëse ndikon si masë e marë apo jo. Faleminderit shumë Arment, edhe fatmirit për gjithë informacionet që na përcollët. Tani është momenti që të zhvendosemi pak tek sporti Aulona. Shkuam pak larg, por nuk mund të kalojmë pa përmendur pak rezultatet e ekipit kombëtar. Po kjo 2-0, 2-0 ishte vërtet, ishte një shkënim shumë i madh. Nuk donim kurse si që të shkonte ashtu, por futbolli ky është dhe llogaritë bëjmë tani me gazetarin e sportit Uvil Zajmi. Mirëmëngjes Uvil. Mirëmëngjes.
Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën dhe ju uroj një ditë të mbarë juve dhe ekipit ton përfaqësues sot. Faleminderit. E shpresojmë vërtet, domos ekipit ton që me sa duket e ka të nevojshme apo jo, pastaj asaj ndjen. Çfarë nuk po shkon me skuadrën kombëtare? Është pak e vështirë situata. Sigurisht nuk do doja kurse si që të ishim në këtë lloj situate, por që edhe nuk duhet bëj kritikun sepse jam i asaj idesë që ekipi profesorës duhet të mbështetet edhe kur ka poshtë në situata jo të mira, jo pozitive, por diçka, jo diçka, por shumë çka nuk shkon më në këtë skuadër. Mm-hmm. Pra kemi tentuar të jemi në krah skuadrës, të japim mendime pozitive, ta mbështesim, por diçka duhet të ndryshuar në disa drejtime, në mentalitet, në psikologji, në mënyrën e lojës dhe që skuadra nuk merr pikë, skuadra nuk shënon, ka probleme pranë repartin sulmues dhe që kemi një lloj, si më thon, për gjumjet skuadrës, kemi një lloj lloj pa fantazi, pa ide, pa identitet, sidomos e verifikuar në dy në takimet e fundit, siç ishte ajo me Gjorgjin në Tiranë dhe kjo me Çekin në Çeki pranë Prag. Kërkohet sot, kërkohet një rezultat pa diskutim, një rezultat i vështirë për të marrë, jo i pamundur, por që unë shikoj dhe mungon entuziazmi, mungon ajo situatë pra e optimiste, si që ishte pragë europian, ndeshët për në europian, kemi një rënje në tërsi, rënje në mentalitet, në psikologji dhe në lojë. Pra lojtarët nuk japin maksimumin, më duken të lodhur, më duken pa fantazi dhe që nuk japin shpresë. Sot unë besoj normalisht që skuadra të reagojë, por kemi tre takime që presim që ky formacion, kjo skuadër do të reagojë. Mm-hmm. Por reagimi ka qenë, mos të them fjalën zhgënjyes, kështu që sot nuk dua sepse jemi në një çast që një rezultat që nuk e uroj jo pozitiv, një farë mënyre e komprometon maksimalisht qenien e grup. Na favorizon fakti që kemi dy takime në Tiranë, pra dy ndeshjet e fundit, dhe që diferenca me ekipet kryesuese nuk është shumë, por edhe Ukraina ka 3 pikë, pra kemi një rrezim të ekipeve kundërshtare e kundërta ndonë me ne. Me qartë, po. Ndalemi më gjërësisht edhe tek Gjorgjia, po leta bëjmë pak pjesë bisedës edhe gazetarin Anton Cicani, cilin a bashkohet e një ndita jonë. Mirëmëngjes, Anton. Mirëmëngjes, Anton. Për të vjuar... Për ta vjuar pikërisht aty ku e la dhe profesori, mos ndoshta Anton vëren një lodhje të skuadrës ose le ta themi kështu, edhe të lojtarëve kundrejt kësaj Nations League, mos ndoshta e kanë filluar ta nënvlerësojnë pak si kompeticion? Kristi, nuk mendoj se ne nuk jemi kombëtare që Anglia, Spanja ose Gjermania që kanë të drejtën të nënvlerësojnë Nations League. Ne jemi një kombëtare që duhet të impenjohet në çdo lloj eventi që organizohet. Sepse duam të bëjmë hapa për para. Dhe hapa për para bëhem vetëm duke u impenjuar në çdo lloj kompeticioni. Nuk ka rëndësi është Nations League apo janë eliminatorët, le të themi. Por në të finiqja asë një presja sa që sa profesori, sepse realisht që aji entuziasmi që ishte për para që ne të shkojnë në Europian, dhe le kemi gjatë Europianit, pakën në ndeshën ku në kërastis, dhe i ku Spajnë dhe Itali, nuk e shumë më atë mëjë entuziasmi dhe lojtarët më duke të sigur për mundohen që duan të imajnë rezultate duke bërë gjërat më të letat mundshme. Pse ka humbur entuziasmi? Do të ishte e kundërta në fakt. Nuk është kombëtare e cila po prodhon lojë, themi të drejtën. Ne jemi ke improvizimi. Pra, mundohemi të fitojmë topin dhe mundohemi që ta nxjerrim në mënyra individuale. Gjë që nuk mund të ndodhë në një kombëtare të vogël si e jona. Pra, këtë gjë e thash, e bëjnë kombëtare të mëdha, të cilat kanë talente e futbollistë të nivelit kalibrit botror. Por ne duhet të bëjmë një ndeshje të 11, domethënë, duhet të mbrohemi 11 si më 11. Megjithatë, u vinë mos gaboj, kjo skuadër që të paktën ishte përpara Çekis, nuk ishte në formën e saj më të mirë. Ekipi ishte me shumë dëmtime, shumë lojtarë që luanin ndoshta në prerë të parë me mungesa që mbase edhe mund ta kenë penalizuar deri diku apo jo.
Sigurisht që ato janë mungesa të rëndësishme, duke referuar tre lojtarëve kryesor, aq më tepër Gjimshitit, një lojtar me eksperiencë dhe që mundet të sistemonte diçka në repartin e mbrojtjes, sigurisht që sjell një entuziazëm, një atmosferë tjetër kur lojtarët që janë lojtarë tillë me emër, me eksperiencë. Por që nuk është vetëm Shqipëria, shumë skuadra i mungojnë lojtarë tillë, shumë skuadra përdorin turnoverin që mundet të ishte përdorur edhe në ndeshjen me Çekin, sepse sot ndeshja, vështirësia e ndeshjes sot me para kërkon kërkon lojtarët të jenë freskët, lojtarët të jenë mos të jenë të lodhur, të ta përballin takimin me një lloj tjetër mentaliteti. Por që janë gjëra që ndodhin sepse sot të gjithë lojtarët janë të angazhuar nëpër kampionatet e tyre, kanë interesa në kampionatet e tyre, nuk është interesimi maksimalisht i përfaqësuesës aq më tepër në një eveniment National League siç është ky lloj turneo. Madje ka edhe pretendime që janë ndesh ka shumë ndeshje lojtarët dëmtohen. Pra ka një lloj mos angazhimi jo vetëm në ekipin do përfaqësues, por edhe në shumë shtete ekipe tjera përfaqësuese. Por që duke referuar ekipit ton, unë gjykoj që sot u gabua në ndeshjen me Gjorgjin në Tiranë, ajo ndeshje nuk duhet të ishte humbur dhe aq më tepër jam i parimit që më mirë një pikë sesa humbja. Ne kemi lënë 6 pikë, domethënë kemi lënë pikë, por që po, i kemi lënë në dy takim. I kemi lënë dhe duhet të jemi të ndërgjeshëm për situatën. E përsëris, nuk jam asnjëherë kundër ekipit përfaqësues, duhet ta mbështesim gjithë bashkërisht, por kur situata është e tillë, duhet të jemi edhe kritik, japim sugjerimet tona, mendimet tona. Ne do ta bëjmë mirë me këto kritika, Ul. Sepse mos harrojmë një diçka, një ndeshje sot që nuk do ta harroja, një rezultat jo pozitiv, aq më tepër ndaj një skuadre që është në formë, na nxjerrën në një farë mënyrë jashtë loja dhe që dalim jashtë ndaj një eventi. Pra që do të ishte mirë të ishim pretendent në këtë, sepse për ne, për futbollin ton, ekipin ton përfaqësues ka rëndësi të jesh gjithmonë protagonist, aq më tepër që grupi ishte një grup normal, grup modest, nuk kishim ekipe të mëdha të cilat ai ke vështirësi që në sfidat e para që në short. E drejt. Anton, një pjesë e tifozve u morën me rezultatin në ndeshjen kundër Çekis, një pjesë tjetër po e madhe gjithashtu u morën pak edhe me simbolet e shfaqura në stadiumin e Çekis, me shenja kundër Shqipërisë, pra kundër flamurit shqiptar, flamurit këtyre përmbys, shenja pro-serbis, të cilat janë të patolerueshme, paktën me çfarë kemi parë deri më sot nga UEFA, por një gjë e tillë nuk ndodhi në ndeshjen kundër Shqipërisë. Ato madje u lanë që nga fillimi deri në fund për 90 minuta dhe askujt duket sikur nuk i bëri përshtypje. Ti e prononcuar në fakt në media në lidhje me këtë situatë, ka qenë diçka që të ka shqetësuar? Shumë, jashtë mase. Është diçka le të themi thonë e re, sepse rikthehet pas shumë vitesh, unë nuk mbaj më deri në fundit kur një flamur shqiptar është përdhosur, domethënë. Duhet jenë incidentet e para 20 viteve, diçka e tillë, sepse zakonisht janë marrë më shumë me Kosovën, me ardhën e Kosovës, me flamurit e Kosovës, por jo me Shqipërinë. Ky ishte një sulm i përgatitur më së miri, një sulm bashkë me leteni bashkëpunimin e stewardëve ose rojeve të stadiumit të Pragës, sepse ato aty janë vendosur që përpara se të nisë ndeshja, pra kur është mbushur ai sektori i tribunës. Gjë që nuk i ka shqetësuar shumë futbollistët që e kanë parë këtë gjë. Dhe ajo që është më e dhimbshme është që zakonisht këndohet himni kombëtar dhe kur të këndosh himnin kombëtar dhe ta dish që ato flamur janë ashtu të kthyer për mbys, do të thotë që po e këndon kot himnin kombëtar. Po si ka mundësi që nuk reagoi askush atë? Si ka mundësi që nuk reagoi askush? Nuk e di, i ka ikur situata nga duart Kristi, ndoshta këto janë lojtarë pa eksperiencën e duhur, por jashtë 2-3 futbollistë janë pa eksperiencën e duhur për të vërtetuar në të tilla situata. Ndoshta nuk kanë dashur që të krijojnë një farë konflikti, por në këto raste konflikti në thonjza është një moment decisiv që duhet ta bësh, sepse për të rezultatin e ndeshjes futbolli, ndeshja futbolli është zbavitje. Ne shikojmë futbollin sepse është pasion, është zbavitje, dakor, duan kontare për fajson, por për fajson pikërisht ato simbole. Pra, është më e shenjtë vlera e një kontare dhe një kombi se sa një top futbolli. Pra ti Anton po thua që duhet kishin reaguar sportistët në këtë rast kur kanë parë ndoshta këto flamuj dhe këto përdosje. Në të kaluarën ne kemi pasur raste që i kemi bërë shembuj të tillë situata duke reaguar apo jo? Pa tjetër që lojtarët duhet të reagojnë, sepse, shikoj, lojtarët janë aty në fush,
Qytetarët kanë mundësinë që ta bëjnë veshën që të ndalohet. Nëse arbitri, qoftë zyrtari i katërt apo delegati, apo dhe birojësi, e kanë parë këtë gjë dhe kanë vazhduar si normalisht sepse ju e dini që arbitrat kanë një tendencë që gjërat mos të ndjehen nga kontrolli, ose që situata shkojë sa më qetë e mundshme. Pra e shkelin njërin sy, e mbyllin njërin sy. Po, fundi ato paguhen për atë punë, le të themi të vërtetën tani, mos të bjen kod rrotull, arbitrat paguhen. Arbitrat janë punëtorë që kanë me kohë të pjesshme këtë profesion. Dhe duke qenë të tillë, duan që gjithë gjërat shkojnë vaj, në ato 2 orë sa që do jetë ndeshja. Në krahun tjetër ke një kombëtare që nuk paguhen lojtarët, por përfaqësojnë vendin e tyre. Pra ndryshon situatën. Dhe nuk ka arbitër që mban në këto raste. Në këto raste kapiteni ose dikush një lider kurdo qoftë aty. E qënë dhe stoli, prej që kjo gjithë mari një zgjidhje kjo situatë. Nëse nuk me zgjidhje, dakord, ne nuk luajmë, ne da hopim 0-3, nuk prish punë. Kajmi që do dali do jetë që Shqipëria u të rojë se të e ishin flamuj. Jo Shqipëria u mund sepse ishte e dobut. Êshtë më rëndë. U Vil, ti si e ke parë gjithë situatën? Sinqerisht jam derë, jo i befasuar, po shumë i befasuar dhe nuk duhet shtoj asgjë më tepër, pra se i tha Cicani, por që ka disa mënyra që duhet të reagonim. Sigurisht që kur je një situatë të tillë që je i pa përgatitur, sa as të shkon mendja që ne në Çeki, pra në një shtet me histori, me kulturë, të ndodhi një fenomen i tillë, pra duhet një parë flamurit shqiptarë, se flamurin e Kosovës e kemi parë pas erë sulmohet, po me Shqipërinë çfarë? Pra nuk do të bëj koment se i tha gjë Cicani dhe nuk dua pra sepse më shqetson ky lloj fakti në mënyrë absolute, por që u donte një reagim nga stafi, nga lojtarët, kapiteni i skuadrës, shkonte tek arbitri, se në fund fundit arbitri nuk e kupton maksimalisht për çfarë bëhet fjalë. Duhet një reagim, ndalim loje nga ekipi, pra rrin nuk vazhdon loja. Nëse nuk do të merret, nuk do të bëjmë veprime të tilla, nuk do të merrnim pra veprime të tilla për të hiqë flamurje me radhë. Dhe si është që të hynë të pilë flamur në stadium, sepse një farë mënyre lejon, gjithka është e kontroluar, sot nuk mundet që ti të abuzosh, dhe që unë gjukoj të si të rëndësishme ndeshjen e këthimit në Shqipëri. Ajo, sepse duhet timi të kujdeshëm, po që i kështë të Gjorgji, i është bërë thirje publikut që mos të kemi tila rase, sepse në një loj momenti ku ekipit tonë pra mundet kesh një rezultat pozitiv, mund të ndërhyru UEFA dhe të heqë pikët, përjashtoj të ketë masë disiplinore dhe që nuk i intereson. Gjorgjanve të parëve, sot të parët, janë sot që i kanë bërë thirje publikut për qenë korekt. A që më tepër në ndeshjen e këthimit në Shqipëri, që ne do të jemi një model. Sot, një farë mënyre shihen fenomenet tila kur vërshëllet flamuri gjatë himit, vërshëllet himni, gjëra cilët në kohën tonë as bësh fjalë, pra është prishur pak tradita e respektimit të himnit të ekipeve kundërshtare. I kemi parë dhe nuk dua që të vazhdoj, por madje në waterpol në olimpiad patëm një rast kur Italia i ktheu kurrizin himnit ekipit kundërshtar, por që absolutisht nuk duhet ndodhin, absolutisht duhet jemi të përgatitur për ndeshjen e kthimit në Shqipëri, se mundet ketë një reagim që nuk do të na interesonte parë në shumë aspekte. Madje mund të them që edhe në Itali sot, në Udine që është ndeshja e Italisë me Izrael, rrezikon maksimalisht që ndeshja mos të luhet sepse përgatitet një lloj situate shumë e tensionuar e tifozëve italian për Izraelin me radhë. Që futbolli nuk ka lidhje as pak me këtë lloj situatash. Por ne sot pra ta lëm pak pas krave sepse turpi i takon atyre këtë lloj situate. Kërkohet, siç thotë Cicani, kërkohet një lloj eksperiencë, por tashti është një kapitull i mbyllur, nuk i kthehemi dot pas. Ajo që unë mendoj është shumë e kujdesshme ndeshja e kthimit me Çekin në Tiranë, do të jemi model në gjitha drejtimet. Dini pak tek ndeshja e sotme, si shfrytëzojmë edhe këto minutat e mbetura për skuadrën kombëtare dhe ndeshjen që kemi sot. Anton, është jeta vdekje kur i thon me të vërtetë, sepse një rezultat negativ, besoj që na jep dorën me këtë turne. Është hera parë që si vini ndodhet këtë situatë, mbas 2 humbjesh radhazi. Nuk e kemi provuar këtë ndjesi me si vini në stolë, dhe është, e tha dhe profesorit, pak është moment shumë delikat, sepse kur ti humbet 2 ndeshje, humbet dhe disa besime, disa bindje mbi cilat ke ndërtuar dhe idet e një kombëtare, ose të paktën ke atë optimizmin për të shkuar më tej dhe për të marrë rezultate. Fakti që ne humbëm kundër Gjorgjisë në Tiranë, ne humbëm kundër Çekisë në Prag,
është diçka që tani ne na vjek shumë sepse ndoshta mendonim se ishim në nivel me ta dhe në nivel si për tyre. Por këtë gjë duhet ta dëshmojmë në fushë Kristi, është ndryshe në deklarata, është ndryshe në ato që ne themi. Duket më njëherë sikur në deklarata ne na gënjen mendja sikur kemi arritur ato nivele të larta fare si një kombëtare, dhe tani ne nuk duhet të konsiderojmë këto kombëtare të tjera, por fakt nuk është kështu. Nuk është kështu sepse Shqipëria gjithmonë ka luftuar kundër çdo kombëtare, domethënë dikur ka pasur vështirësi profesorë ti shumë mirë, edhe kundër një Liechtensteini dhe një Luksemburgu. Ok, tani nuk jemi më në atë gjendje si dikur, por të paktën këto lojtarë duhet kuptojnë që kanë ndeshje që duhet të mbrojnë të 11 dhe duhet jemi të kujdesshëm. Ajo që psuam ne me Çekin nuk është normale dhe ndodhi në një kombëtare e cila ka luajtur një kampionat evropian, që pas 3 minutash të psoja të gol në qendrën e mbrojtjes për mungesë vëmendjeje. Na ktheu shumë vite, na ktheu shumë vite prapa Matuskena. Normal, ato janë gjëra që në këtë nuk mund të ndodhin ato, sepse ti e di se çfarë pret kur shkon në Çeki. Nuk mund të thuash ti që në Çekia ne na morin konsiderat shumë seriozisht. Më fal për Çekia, por çfarë do të zbresin kush? Pastaj marrin. Po pikërisht. Se donu çuditë pak nga deklaratat e Silvinios në fund të ndeshjes. Nuk janë deklarata që një trajner duhet i bëj këto, sidomos për faktin që do të thuash tani Shqipërinë nuk po lën më të luajë futboll. Po kush ajo kombëtare që të lën të luash futboll? Tani supozohet që kombëtarja tjetër të presin kush 50% që ti të luash futbollin tënd. Po, nuk funksionon kështu. Siç bëri Spanja në pjesën e dytë ndeshjen në evropian. Po gjithsesi po gjithë duhet bësh rotacion e pamirë profesorit. Pa ke aty 28 lojtarë. Fillo bë rotacion, ta shohim me ne se si janë tjerët, mos shohim vetëm datën e dakordshme, ndoshta të kanë datën. Do kanë më të shkirë më Kristi që të luajnë më fort. Me drejtë. Mirë, një parashikim të shpejtë, si e mendoni për ndeshjen sot, si në mund tjetë rezultati mundshëm, do fitojmë apo jo? Ne me shpresë, për fitore jemi, po unë e shohë shumë vështirë, se Gjorgjia vjen të ashtu, dhe ato janë një publik dhe një stadium shumë i zjarë tani. Po, u vilë, si mendon? Unë shpresoj një barazim do të isha shumë i kënaqur, shpresoj tek arbitri i cili është një holandez para Makeli, që na ka sjell fatse në tre takime kemi fituar me këtë arbitër, shpresoj shumë tek një rikthim në formë, pra të jenë sot produktiv, të jenë decisiv protagonist Aslani, pra disa lojtarë cilët në momentet caktuara, jo, bravo, në momentet caktuara dhe në çastin e dur duhet dalin mbi të tjerë dhe të jenë protagonist pra në këtë lloj. Kërkoj një interpretim sot një ndeshje, nganjëherë duhet shumë mend, sepse loja bukur harrohet të nesër, rezultati mbetet. Shpresojmë për një fitore shoftë i barazim. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit Anton shumë për këtë ndërhyrje të ëndën. Ditë të mbarë edhe për ty. Ditë të mbarë. Faleminderit. Mirë, e mbyllim këtë kapitull, ndërkohë marrim pak kohë dhe hapim një tjetër, kemi edhe lidhje të tjera, kështu që qëndroni me ne. Thank you.
Kujemi, okay. Tani flasim për një tjetër temë, atë që na ka shqetësuar në fakt gjatë fundjavës, sepse ishte një alarm i ngritur nga kryeministri Kurti, i cili shkruante në mediat e tij, në rrjetet e tij sociale më saktë se Serbia ka provokuar sërish duke lëvizur trupat e saj rreth 50 metra afër fis kufistare me Kosovën. Kështu që për të komentuar pikërisht këtë, kemi gazetarin ton Tomor Avdia, por gjithashtu në lidhje Skype dhe analistin Artan Muaxheri. Ja ku kemi të dyve. Mirëmëngjes. Në fakt, neve këtej në Shqipëri, her pas here dëgjojmë për raportimet të tjela, Tomor, Artan, që ka një alarm të ngritur përsa i përket prezencës ushtarëve serb në kufit e Kosovës. Janë raportimet të vazhdueshme, këtë herë, kur ne dëgjojmë që ato janë thjesht 50 metrë largë, sa duhet të shqetësohemi? Le ta nisim me një raportim të shpejt, Artan, të gazetarit ton, Tomor Avdia, dhe kalojmë edhe të kju pastaj. Po, ato gjithmonë ndërhyrjet ose ato skenat të cilat ne shohim në kufirin tonë veriore të vendit, janë ato skenat të cilat ushtria Serbisë her pas here provokon situatën në veri të vendit, kryesisht në brezin kufitar në tre komunat veriore të vendit. Sipas ajo çfarë ka ndodhur gjatë fundjavës, ka qenë që ushtria serbe ka ardhur në afërsi me komunat me viking kufitar të vendit, do duke përfshirë këtu në afërsi afro 50 deri në 100 metra në kufirin verior të vendit. Gjithashtu si pas të tyre, pas këtyre provokimeve dhe alarmimeve që kanë bërë institucionet të sigurisë, duke përfshirë këtu ministri mbrojtjes dhe kryeministri i vendit dhe institucionet tjera, ushtria serbe ka tentuar që të justifikoj provokimet e fundit me veprimet të cilat janë duke bërë për të ruajtur dhe kontrolluar e kufirin e tyre, por edhe veprimet tjera ushtarake duke përfshirë këtu edhe sigurinë ose mbrojtjen e pyjeve. Por pas e këti provokimit e fundit ka reaguar dhe Ministria Mbrojtjes, ku Ministri Mbrojtjes Macedonci ka theksuar, ka bërë pytje në adresë të ushtrisë e Serbisë, prej kur ka filluar ushtria Serbisë të bëjë punën e Ministrisë së Bujqësisë, pasi pyjet në replikë në Serbisë me vazhë të ligjit ruën me anë të rojët e pyjeve dhe i ka nën kompetencë Ministria e Bujqësisë. Pra, ato kanë qenë këto në zhvillimet të cilat kanë ndodhe gjatë fundjavës edhe gjerë në bramë vonë, ku ka këtë tension vazhdo të jetë prezent edhe për faktin se Serbia
vazhdimisht e ka të vendosur në afërsi të kufirit ton rreth 48 bazat, e cilat janë në një afërsi shumë të afërt me vendin ton, por edhe her pasere kanë provokuar dhe provokimet e fundit kanë qenë ato të cilat kanë shkuar dhe me incidentet, e cilat para një viti, ata kanë arritur të rëmbejnë dhe tre policetan të cilet i kanë majtur pra afor një mujnë bënda teritorit e tyre. Artan, sa mendonë, ose mendonë edhe ti si Albin Kurti që ky është vërtet një provokim? O, do të ishte qudi që në veriun e Kosovës të mos kishte provokime. Provokimet dhe incidentet janë një gjendje normale për fatkeq e normalizuar, nëse mund të më mirë në atë pjesë. Vazhdimisht ka incidente, vazhdimisht ka tentime, disa bëhen publike, disa jo, por ideja është që pa një markë edhe dëshmon edhe nevojën, domosdoshmërinë që të ketë një marrëveshje finale, sepse me këtë status quo negative, me këtë gjendje aktuale, incidentet e tilla vetëm sa do të vazhdojnë nga ana e Serbisë, sepse Serbisi konvenon vazhdimisht që të ketë incidentet të tilla, provokimet e tilla, që ta krijojë një atmosferë të tensionuar, të destabilizuar, një atmosferë ku në çdo moment ka potencial për eskalim, pra ku dëshiron që ta fuqizoj veten si një faktore e cila në çdo çast mund të shkaktojë destabilizime në Kosovë dhe pastaj në mënyrë tektonike edhe në pjesë të tjera. Kështu që, po them, këto nuk janë të diçka të re, jemi mësuar tashmë me provokime, po thuaj se çdo 3-4 muaj ka provokime, ka hyrje të gjendarmerisë serbe në territorin e Kosovës, ka arrestime të kosovarëve kështu me radhë, por ideja është që të gjitha këto mund të parandalohen, mund të minimizohen maksimalisht vetëm anë të një marrëveshje përfundimtare, e cila në mënyrë kështu edhe me një legitimitet ndërkombëtar do ta përfundonte këtë problem historik, mirë po edhe do t'i determinonte kufirit. Pra ne kemi problem me përcaktimin e kufirit, Serbia e quan via administrative, ne e quajmë kufi shtetëror, mirë po edhe në nivelin ndërkombëtar kjo është e paqartë, pra duhet që të ketë një marrëveshje finale që gjitha këto të qartësohen dhe që të mos kemi incidente të tilla në të ardhmen. Tomor, duhet ketë një distancë që duhet respektohet në kufi mes të dyja vendeve, mes të dyja ushtrive? Nuk e di nëse më dëgjon Tomor në këto momente, kam përshtypjen që kemi pak... Falni në jetë e lutëm. Atëherë, Tomor, po thoja, a duhet ketë një distancë në kufi mes ushtrive të dyja vendi që duhet respektohet, pra për të mos u afruar kaq shumë? Na dëgjon të morit, ndoshta kemi një shkëputje të vogël. Po le ta bëjmë këtë pyetje mbase edhe Artani mund të jetë informuar. Në fakt, cila është distanca që duhet të respektuar? Pra, këtë pyetje që po bënim edhe me gazetarin ton. Po me marrëveshjen e Kumanovës të vitit 99 ka qenë 5 kilometra, mirë po në vitin 2015 është relaksuar kjo dhe tani realisht nuk ka ndonjë kufizim kështu të caktuar, pra ai 5 kilometër që është larguar dhe kjo është edhe kërkesa, ideja që kryeministri Kurti e kërkoi rikthimin e kësaj ndalese prej 5 kilometrash, mirë po Kfori në një përgjigje për mediat ka thënë që nuk ka bazë për rikthimin e këtij kufizimi dhe duket që as nuk do të ndodhë, pra nuk ka ndonjë indikacion se kjo distancë prej 5 kilometrash e cila ka qenë deri në vitin 2015 do të rikthehet. Mos harrojmë, ka raste edhe kur Kfori me ushtrinë serbe bëjmë patrullime të përbashkëta rreth kufirit, pra ekziston një tendencë, një ide që her pas here të tregohet që ka dhe një bashkëpunim sa i përket vijës kufitare, mirë po sa po të përfundojnë ato patrullime të përbashkëta, më njëherë Serbia i rikthehet zanatit të vjetër të incidenteve dhe të provokimeve. Dhe e fundit fare, Artan, duhet ketë një qëndrim të ndërkombëtarëve në lidhje me këtë situatë, si mendon?
Qëndrimi ndërkombëtarëve është i lidhur 100% me çështjen e dialogut. Pra ata insistojnë vazhdimisht që vetëm anë të dialogut, vetëm anë të bisedimeve në Bruxelles, vetëm anë të një rrugëtimi drejt marrëveshjes finale mes Kosovës dhe Serbisë do të mund të zgjidhen edhe këto probleme dhe këto telashe. Pra vetëm dialogu, vetëm arritja në marrëveshje me legitimitet ndërkombëtar, ta zëm siç ka qenë Rambujeja apo Vjena, edhe në këtë rast mund të qetësoj situatën, mund të normalizoj, mund të sjell një realitet të ri, për cilin do të pajtohen edhe Kosova dhe Serbia dhe bashkia ndërkombëtare. Mirar Tane, vërtet falenderojmë për këtë ndërhyrje që bërë në program, donim të dinim pak më shumë për këtë situatë, shpresojmë që mos shkohet më tej, por që gjithsesi ne do ta analizojmë pak edhe më vonë. Faleminderit dhe ditë të mbarë. Mirë, dhe në fakt do të qëndrojmë në një tjetër problem që edhe me Tomor Avdin, në fakt ne do të flisnim edhe për sa i përket një fenomeni që ka pushtuar, le ta themi kështu, rishtazi edhe shtetin e Kosovës. Dhe bëhet fjalë për atë në Gjakov, për fenomenin e TikTokut klasin vazhdimisht, sepse janë këto sfidat që bëhen atje dhe që së fundi kanë sjellë edhe lëndime tek njerëzit. Ka pasur edhe një humbje jetë në Mosgaboj, por së fundi janë rreth 19 apo 20 të rinj, të lënduar, pikërisht në ato sfidat që bëhen në platformën TikTok. Po, dhe flasim pikërisht për këtë, pra deri ku po shkojmë, sa të shqetësuar do të jenë prindrit, por edhe nxënësit, dhe të jemi në studio me Kevi Tomçën, që është specialist i teknologjisë. Mirëmëngjes Kevi, faleminderit që jemi ne. Jemi edhe me drejtoreshën e shkollës Bashkim Fino Ines Rushiti, gjithashtu faleminderit. Por do të kemi edhe lidhjet tona të drejtpërdrejta që do t'i realizojmë rrugës për të kuptuar dhe për të hyrë më thellë pikërisht këtij problemi. Pra sfida në TikTok, nxënës që presin duart dhe përfundojnë në spital. Kevin, si mund të arrijë deri këtu? Është problem që është përsëritur dhe para disa vitesh, gjose ju kujtohet Balena Blu. Po, fix, është ajo e tmerrshmja që e kemi folur e së folur. Është fenomen shumë, do më thënë, na bënd të ndihemi shumë keq për këto ngjarje, dhe ne detyrimisht dëshirojmë t'ia drejtojmë gishtin diçkaje, dhe themi e ka fajn TikToku, e ka fajn Instagrami, por e ka fajn edhe ndërgjegjësimi publik. Domethënë duhet që prindrit kalojnë shumë më shumë kohë me fëmijët dhe t'ia shpjegojnë se sa e rëndësishme është që të kenë kujdes nga këto sfidat e të rinjve, e adoleshentëve, sepse themi drejtën dhe më përpara kur nuk ka pasur teknologji kaq të përhapur, ka pasur ngjarje të tilla, thjesht kanë qenë të izoluara. Por tani që është teknologjia, fenomeni amplifikohet dhe më shumë, kështu që duhet shumë kujdes edhe nga prindrit dhe nga shoqëria dhe nga shkolla, sepse një pjesë të madhe të kohës fëmijët e kalojnë në shkollë dhe prindi nuk ka kontroll. Edhe atje është aktiviteti më i madh. Po, që të vendosen politika shumë strikte ndaj përdorimit të telefonit. Nëse ju sa e keni ndjerë në shkollën tuaj që le të themi adoleshentët, fëmijët, nxënësit janë kaq shumë nën trysninë e TikTokut në përgjithësi, por edhe të rrjeteve sociale? Tani, para se të filloj për shkollën, doja të caksoja që nga Ministria Arsimit dhe Sportit është nxjerr një ligj që në vitin 2018. Pra që ka qenë Ministra Arsimit zonja Lindita Nikolla, që përcakton shumë qartë pjesën që telefoni celular ndalohet të përdoret në institucion arsimar. Në asha zbatohet? Gjithashtu, edhe këtë vit, në vitin 2024, është nxjerr sërish një ligj që thekson këtë pjesë, pra për ndalimin e telefonit celular në institucionet e arsimit parauniversitar, shoqëruar dhe me masat të caktuara. Do me thënë masat janë deri tek sekuestrimi i telefonit celular në instancat vendore arsimore. Në qëfëse të flasë për shkollën që unë drejtoj, kjo zbatohet. Zbatohet dhe me një repsi shumë të madhe, biles është detyruar dhe nga stafi pedagogji, nga këshilli mësuesve, mësuesi kujdestar, që të kontrolloj çdo ditë në mëngjes nxënësit, fëmijët në lidhje nëse kanë marr apo jo telefon celular me vete. Gjithashtu, nga ana jon, janë marrë dhe masa paraprake në takimet që janë bërë me prindrit, me këshillat e prindërve, me bordin e shkollës, për t'i vënë në dijeni prindrit në lidhje me këtë ligj dhe zbatimin e këtij ligji. Dhe këtë e kemi futur dhe në regulloren e brëndshme të shkollës. Por në takime që kemi pasur me prindrit, kemi vënë re që për prindrit është e pamundur që fëmia të vijë pa telefon celular në shkollë. Sepse momentin që del është ajo pjesa e sigurisë, duhet të jetë në kontakt me prindrit. Dhe ne jemi munduar thash, pra domethënë këshilli i mësuesve, stafi pedagogjik është bërë në këtë rast si policë duke kontrolluar në mëngjes nxënësit nëse e kanë apo jo telefonin. E dorëzojnë që mëngjes. Mirë, po shndrojmë, kthehemi tek. Le ta shohim pak konkretisht edhe rastin e Gjakovës, jemi përsëri me gazetarin Tomor
Avdija, i cili qëndron atje edhe ka informacionet dhe më të detajuara pak më vonë lidhemi me të, por vazhdojmë me Tomorin në këtë raportim. Tomor, çfarë ishte ky lajm i këtyre nxënësve që kanë lënduar veten e tyre nëpërmjet këtyre challenge sfidave të TikTokut? Po, kjo ka ndodhur javën shkuar këtu në Gjakovë, ku në shkollat e mesme është hapur ky fenomen ku sipas aty organizatorëve të këtyre, të cilët 5 prej nxënësve janë të arrestuar dhe vazhdojnë të mantojnë të intervistuar nga policia e Kosovës, është një lojë në TikTok për të sfiduar veten e tyre nëpërmes atyre goditjeve ose prerjeve, kryesisht në pjesët e durve, për të sfiduar se sa janë të qëndrueshme këto dhe sa mund të durojnë në sfidat e tilla. Pas këtij alarmimi, pra e ka nisur dhe hetimi dhe duket që ajo çfarë është më rëndësishme është që kjo masë ose alarmimi institucionet e vendit ka bërë që të ndërpriten këto fenomene për momentin, por a do të ketë efekte, kjo nuk dihet pasi Ministria e Arsimit ende s'ka dalë me një rezultat final se si mund të veprohet në këto raste brenda këtyre shkollave, ku ky fenomen ka qenë i prezant jo vetëm gjatë javës së kaluar, por në shkollat e Gjakovës nga 30 maj i këtij viti ka pasur 5 raste të para. Deri tani, sipas informacioneve që kemi, janë në rreth 19 nxënës të cilët kanë psuar lëndime kryesisht në dur dhe 2-3 prej tyre kanë qenë gjendje të vështirë, por duke marë parasysh këto të dhëna, duket se institucionet e arsimit e lartë janë duke përgatitur një korniz ligjore për të vepruar edhe në raport me ato çfarë duhet të shprehen institucionet komunale, ato qendrore, policia dhe organet tjera të sigurisë. Janë konfiskuar 10 telefonat e cilet janë marrë nga policia Kosovës, janë duke u hetuar, edhe nga aty janë nxjerrë rezultatet të cilat këta të rinj kanë vuajtur ose kanë psuar lëndimet, edhe si ata i kanë përjetuar dhe i kanë shpërndar tek bashkëmoshatarët e tjerë, edhe ky fenomen është përhapur, siç duket ditëve të fundit, edhe në qytetin e Fushë Kosovës edhe në atët e Lipjanit. Por Tomor, pra bëhet fjalë për nxënësit e klasave të 6-ta dhe të 9-ta. Dhe mund ta thuash gjithmonë brenda kornizës orarit të mëngjesit që ne jemi, se edhe nuk duam dhe ti promovojmë shumë këto sfida, por çfarë ku konsistonte kjo sfidë? Çfarë bënin këta fëmijë? Këta kryesisht në përmes veprime ose me anë të prerësve të lapsave, ata kanë shfrytzuar dhe kanë dëmtuar ose kanë bërë prerje të durve në pjesën e sipërve të durve, në pjesën e lëkurës mes dy gishtinve, dhe ata ose si që kanë komunikuar, janë gjithë komunikimet në anë të policisë, këta duke të gjakosur në bas të dhimbjeve kanë sfiduar vetën e tyre se kush mund të përballojë më shumë këtë dhimbje dhe këtë lëndime. Kjo ka qenë fenomeni që është bërë dhe kryesisht ka qenë i përqendruar në shkollat ato të 9-vjeçarë dhe të mesme të Gjakovës, po fenomeni duket që nuk ka arritur të mos përhapet edhe në qytetet tjera të vendit, por ajo çfarë kemi kërkuar aty si nën pranë Ministrisë së Arsimit, ende nuk kanë ndonjë mekanizëm për të marrë një mas ligjore, por jemi duke hartuar ose duke punuar për të parë dhe këtë fenomen. Ajo çfarë është bërë për momentin, duke që prindrit kanë pranuar që të gjithë këto telefonat e fëmijëve të konfiskohen, të hetohen, por edhe prindrit gjithashtu kanë rënë dakord me shkolla që ata të mos të pajisin me telefona dhe për një kohë të gjatë mos të përdorin telefonat e tyre, jo vetëm në hapësirat e shkollave, por edhe gjatë qëndrimit të tyre në më herët këtë nisëm gjithsesi. Faleminderit Tomor për raportimin. Angela, nuk e di nëse ky është fenomeni vetëm, por unë kam lexuar në fakt me një kërkim të vogël, janë shumë sfida që janë bërë ndër vite dhe që sa vjen shtohen të këtij karakteri, kësaj natyre. Është e vërtet, kryesisht sfidat të cilat lidhen më së shumti apo sfidojnë personat për të lënduar veten e tyre, janë sfidat të cilat janë shumë të përhapura kohët e fundit në rrjetet sociale, sidomos në TikTok. Në fillim të bisedës u përmend sfida e balenës blu, por si kjo ka edhe shumë sfida të tjera të cilat mund t'i përmendim, edhe kujtojmë këtu sfidën e Blackout Challenge, e cila i detyronte pjesëmarrësit në këtë sfidë që të mbanin sa më gjatë frymën, qoftë duke mos kryer procesin e frymarrjes apo qoftë edhe duke e ndaluar atë
me metoda të ndryshme, kujtojmë që në Shqipëri ka patur edhe një viktim për shkak të kësaj sfide. Gjithashtu kemi edhe sfidën e konsumimit të antialergjikëve, të cilat përdoreshin ose si thua vendosin në sfidë njëri tjetrin se kush mund të konsumonte më shumë antialergjik, atëherë fillonte edhe atë procesin e halucinacioneve, çka ishte pikërisht edhe kulmi i realizimit të kësaj sfide. Gjithashtu kemi edhe sfidën tjetër, e cila përfshinte dy persona ndaj një të treti, ku me anë të kësaj sfide kërkohej që personi i tretë të mund të bullizohej nga dy të tjerët dhe gjithë kjo të filmohej. Pra sfida e të gjitha këtyre që përmendim tani është që të filmohet dhe të shpërndahet më pas në rrjetet sociale. Fire Challenge është gjithashtu një nga sfidat e njohura në rrjetet sociale në TikTok, ku personat të cilët marrin pjesë në këtë sfidë duhet që të djegin veten e tyre apo pjesë të trupit dhe të mund kush e mban më gjatë më zjarrin në trup, atëherë ishte edhe fituesi i sfidës, çka sigurisht ka shkaktuar edhe shumë persona të cilët janë lënduar dhe kanë përfunduar në spital. Apo gjithashtu mund të përmendim edhe sfidën tjetër, atë të konsumimit të kapsulave për larjet e rrobave të mëshme, njëra më të mëshme, njëra më të mëshme se tjetra. Anxela, le të komentojmë pak edhe këtu në studio. Këto janë një ndër shtoja diçka që nga ajo që dëgjova dhe nga Anxela, do bëja thirrje të gjithë prindërve që t'jen të kujdesshëm me telefonat celular të fëmijëve të tyre, ti kontrollojnë dhe monitorojnë, sepse ne shikojmë në raste të ndryshme të cilat ndodhin në shkollë, që ne i verifikojmë në rastet e bulizmit për shembull, sepse këtu prekëm vetëm pjesën e këtyre lorave, por që se do kalojmë tek teknologjia dhe telefonit celular, kalojmë sërish dhe tek bulizmi virtual, që është gjë i përhapur në shkolla. Po e di prindrit shumë mirë këtë thirrje që bëni ju, prindrit thonë që e kanë fajin mësuesit në shkolla. Prindi e merr vesh i fundit. Mësuesi në këtë rast, stafi pedagogjik, ekipi psikosocial, bën që në fillim të vitit shkollor një plan ndërgjegjësimi, duke filluar me aktivitetet informuese në lidhje me telefonin celular, lora që duhet shikojnë në internet dhe gjëra të këtij lloji. Dhe ne, në momentin që vëmë re një rast që vërtet na shqetëson, ne direkt marrim masat paraprake, sepse nxënësit janë gjatë gjithë kohës në monitorim. Dhe nuk po flas tu për këshillin e mësuesve, për drejtorinë e shkollës. Në qoftë se do vëmë re një rast të këtij lloji, do thirret direkt, përveç se do vihet në dijen e prindi, inspektoriati policisë, inspektori zonës, dhe dua ta theksoj që vitet e fundit është shumë i pranishëm në institucion arsimor inspektori i policisë, i cili paraqitet çdo ditë, përveç se është në mëngjes, çdo muaj kërkon një raportim me shkrim për situatat që ndodhin në shkollë. Dhe normalisht të shoqëruar dhe me ekipin psikosocial. Ndaj them që duhet një bashkëpunim shumë i fortë ndërmjet shkollës dhe prindit, dhe ekipit psikosocial dhe gjithë aktorëve të tjerë të institucionit arsimor. Por në raste që na kemi parë, ne kemi vënë që shpeshherë prindi e merr vesh i fundit. E pra, po ndalemi tu tek prindi. Kevin, si mundet prindi, për shembull, një telefon celular të fëmijës natyrisht ta ketë nën kontroll, edhe të arritë të kuptojë ku chaton, ku hyn, me kë luan, me kë bashkëbisedon? Janë disa aplikacione, ose është në fakt që në momentin që konfigurohet, që blihet telefoni, mund të konfigurohet në mënyrë të tillë që të ketë një kontroll prindëror. Pra, prindi vendoset në rolin e supervizorit. Shumë prindërit a themi të vërtetën, na shkallojnë fare. Na shkallojnë totalisht këtë pjesë, është e vërtet, sepse e shikojnë si kufizim. Pra, është edhe një farë mos dijenie nga prindrit, po është edhe një farë kërkese nga fëmijët që të plutën mos ma vendos të se më kufizon gjithë ato lërat e mia, gjërat e mia. Edhe prindi në atë moment e dëmshurisë e lejon, edhe mund ta lejoj pastaj që të ndodhi kjo gjë, sepse në momentin që merret telefoni për herë të parë nga fëmia, sigurisht është shumë kurioz, do të eksploroj çdo gjë, do të bëhet pjesë trendit si shokët e tjerë. Kështu që është e rëndësishme që të bëhet konfigurimi që në fillim, pra vendoset prindi si supervizor dhe të bëj kufizimin tek të gjitha aplikacionet pa përjashtim, sipas orareve për kace, dhe e shoh të funksionojë mjaft mirë, sepse kam plot miq të mi që domethënë kam edhe mundësin që ti ndjek dhe fëmijët e tyre dhe shikoj. Të thotë se ku ka, cilën faqe ka hapur fëmia yt apo në momentin ku po internet? Po, në momentin kur i lejohet pra hapja aplikacioneve, se mund ta vendosësh me fasha orare ose t'ia hapësh manualisht, mbasi të ketë realizuar për shembull detyrat gjëra të tilla, ai prindi arrin të monitorojë çfarë faqesh ka hapur, nëse është fjala për shfletuesit e internetit, çfarë videosh ka hapur, nëse është YouTube, TikTokun, Instagramin, pak më të kufizuara si kontroll, po prap ka akses në mundja kufizojnë. Ne her pasere Gave kërkojmë nga vetë aplikacionet, për shumë nga TikToku që të marim masa ndaj këtyre rasteve, por nuk është edhe aq e lehtë, sidomos me IP-të shqiptare, apo jo?
Në fakt, ka shumë përmbajtje që publikohet gjatë gjithë kohës, sa që është e vështirë edhe nga sistemet kompjuterike që të vazhdoj dhe të ndjekin gjitha këto. Po nëse, më falë që të ndërpres, nëse gjua është e vështirë për të identifikuar nga TikTok, veprimet janë? Gjua nuk është aq e vështirë sepse kemi algoritme shumë të mira që arrin të përkthejnë, por përmbajtja po. Përmbajtja pastaj asajo nuk është e vështirë sepse algoritmet janë trajnuar si një përmbajtje diku në një shtet tjetër, si një përmbajtje tonë, ato prapë janë figura, domethënë janë imazhe të cilat algoritmi mund t'i analizojë gjithsesi, por që ndonjëherë është vonë dhe arrin e kap me vonesë. Dhe ndoshta ne flasim kot sepse dikush mund ta bëjë këtë sfidën. Ja blokon akauntin TikTok-u, ai hap një tjetër dhe kështu vazhdon. Kjo është edhe problem. Ne duhet të them që ky është problem botror, sepse nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Ky është një problem që tashmë po ndodh në gjithë botën dhe mendoj që faktor kryesor ka ndikuar dhe pandemia. Periudha e pandemisë, në momentin e mosimdhënies online, ku shkolla u kalua komplet online, ishte një ndikim i drejtpërdrejt për rritjen e përdorimit të teknologjisë nga ana e këtyre grup moshave. Por vazhdojmë shtojmë edhe zgjerojmë pak diskutimin ton dhe me Oriana Osman. Është drejtoresha e shkollës Petronini Luarasi. Mirëmëngjes. Zonja Oriana, ligji i Ministrisë së Arsimit, pra që asnjë celular nuk duhet të mbahet në klasë, a respektohet në shkollën tuaj? Në fakt unë po ju dëgjoja me vëmendje edhe ashtu si edhe në gjitha shkollat, jo vetëm të Tiranës, po gjithë Shqipërisë, zbatimi i një ligji që del pa diskutim në korrik, është një urdhër për çdo njërin nga ne. Zbatohet, por sigurisht që problematika kemi. Pra, cilat janë ato? Ne nuk mund të themi problematika e para do ta nisja me rezistencën e vetë nxënësve, sepse në fakt mund se në shkollën Bashkim Fino duket se mosha është pak më e vogël edhe mundet të binden më kollaj, në gjimnaz është pak më e vështirë, edhe sigurisht përdorimi i celularit është një trend që duket se të rinë sot e kanë me shkollë. Ashtu si që në gjitha shkollat edhe ne kemi marë masa tona, për shkollu të gjitha klasat e shkollës ka dollap të cilët nxënësit e vendosin në momentin e ardhjes në shkollë aty dhe sigurisht e marrin në përfundim të ditës. Ne kemi hartuar një të themi rregullore tip për përdorimin e celularit dhe ja u kemi dërguar të gjithë prindërve në mënyrë që ata të njihen me të gjitha sanksionet që në fakt nxënësi do të ketë në momentin që do të kapet me celular. Dhe nëse rezistenca e parë është e nxënësve, rezistenca e dytë është e prindërve dhe këtu sigurisht që ajo që duam ne të zbatojmë duket se na përmbyset në momentin kur prindi vrapon kur ne i marrim celularin dhe tenton që të thyej rregullore në shkollës duke justifikuar veprimin e fëmijës së tij, celulari duhej, e mora unë në telefon, kjo ishte arsyeja, duke na prishur punë kështu dhe duke thyer një ligje, duke i mësuar nxënësit që në fakt ndoshta ashtu siç rëndon ne shpesh përpiqemi të justifikojmë një veprim të gabuar që ligjet janë bërë për të thyer. Oriana, në momentin që ju i gjeni nxënësit celularin me vete, pra duke që do të thotë që kthyer një rregull, ju çfarë masash merrni? Celulari i merret, ne kemi një vend të sigurt në sekretarës, celulari do të qëndrojë aty për një javë, pra nuk do t'ja japim për një javë. Pa për një javë. Ka raste kur situata është e përsëritur, pra i kapet për herë të dytë, për herë të tretë, ne nuk kemi shkuar asnjëherë pak sepse ne kemi vendosur një rregull të fortë që celulari do të jepet në fund të vitit. Por të themi të drejtën, le të tregojmë realist, është shumë e vështirë. Sepse gjatë gjithë kohës jemi në rezistencë të fortë të prindërve, të cilët duket se janë të prirur për të justifikuar veprimet të gabuara të nxënësve. Që duhet të thënë që vinë, duhet të thënë që me tre telefona. Po ja, ta vazhdojmë pak vetëm në studio. Që shpesh merr Neymarin një telefon dhe e kapim sërish nxënësin që ka një telefon tjetër ose mund ndodh që dorëzon një telefon që mund të jetë më i vjetër dhe mban atë. Që me siguri këtë e bën në antinën e prindërve, sepse besoj se mban tre telefonat vet apo jo. Me Oriana në këtë rast që rezistenca më e madhe përveç nxënësve që diskutohet është e prindit. Sepse dhe prindi ka një agent të ngjeshur, ka një ditë ngarkuar dhe e ka të nevojshme që të di ku është fëmia, ku lëviz, domethënë dhe prindi duhet të kuptojmë në këtë rast, por ligji është ligj dhe duhet zbatuar. Ajo që të doja të thoja është që duhet ketë pak besim më shumë për kohë. Një besim i cili
Okej, presim të pak qasë sa rregullohet linja me Orianën. Vërej një çrregullim të sjelljeve të kësaj moshe pra në shkollën tuaj se kujtoj që breza më përpara nuk kanë qenë kaq theksuara këto probleme. Shiko, Oriana përmendi pjesën e gjimnazeve, por unë do të thoja që pjesa më e vështirë ose problemet më të theksuara të personalitetit që shfaq kjo grup mosh shfaq në nëndjeçare. Pra duke filluar dhe ishte edhe rasti që ne dëgjuam dhe i Kosovës, duke filluar që nga klasa 6 deri në klasë 9. Dhe prandaj dhe rëndësia e ekipit psikosocial në shkollë shumë i madh. Bileze nga Ministria e Arsimit janë rritur shumë, është rritur shumë numri dhe i psikologëve dhe i punonjësve social pikrisht për këtë gjë. Por ajo që ne kemi identifikuar është që në rastet që shfaqen të tilla rregullime, përgjithsisht sërish problemi ngel tek familja, janë rastet familjare që vazhdojnë dhe transmetohen. Gjeva, mund të marrim masa të tipit bllokim valësh në klasa në momentin që nuk është e nevojshme të përdoret interneti për shkak. Kjo përdoret në maturë, gjatë maturës shtetërore në provime përdoret. Po ndoshta mund të ishte mos të bëhet edhe në orë të tjera ku nuk është e nevojshme prania e valëve të internet. Është një gjë që realizohet, domethënë sidomos në shkolla publike shteti mund të marrë masa të instaloj pajisje të tilla dhe të aktivizohet në fashat orare të rëndësishme, po prap sado kjo nga kjo preket edhe stafi pedagogjik që mund t'i duhet të jetë online. Dhe nuk futet dot. Jo vetëm ka. Po, jo vetëm kaq, preket edhe kur ndonjëherë ne na duhet të përdorim për tabelat tona interaktive interneti, po, që është e vështirë për orët mësimore. Kështu që pra nuk mund të ishte një zgjidhje definitive, po thonë. Rregulloria ajo që do të na duhet është një bashkëpunim shumë i madh me prindrit. Nëse prindrit mbështesin shkollën dhe nëse kanë besim tek shkolla se i sillin fëmijët në orën 8 dhe ata e mbyllin ditën në orën 10. Nëse ka një besim për punën që bëhet në shkollë, nuk ka arsye për të përdorur celular. Ne ja kemi dhënë të gjitha variantet. Pra mësuesi kujdestar, nëse ka një nevojë të shpejtë, prindi mund të telefonojë mësuesin kujdestar. Kështu që nuk ka asnjë arsye pse të ketë një dhënës telefoni në dorë. Megjithatë nga informacionet që ne kemi ge, për shumë shohim që fëmijët janë zhdevjellosur shumë në përdorimin e telefonit, kanë nga ata që edhe xhirojnë njëkohësisht, montojnë njëkohësisht, bëjnë video me mësuesit e tjerë si këto. Përveç këtyre memeve që janë tashmë, janë ato po, më të hapura të hapura, po cënohet edhe imazhi i nxënësve të tjerë, po edhe të mësuesve, edhe pedagogëve me këto montazhet që i bëjnë. Ja vetëm ja po. Okej, mirë, më që nga një rast po. Atëherë po ndjekim para se shkojmë tek Evin sërish. Vetëm përpara 2 javësh ne jemi përballë me një situatë të tillë, por kemi patur një bashkëpunim shumë të ngushtë me drejtorinë e krimit kibernetik. Kemi rastin e kemi denoncuar dhe brenda pak orësh faqja është mbyllur, sigurisht që duke prekur kjo faqe prekte. Për çfarë faqe bëi fjalë, Oriana? Një faqe në çfarë bëhet ajo faqe? Pyeshin dhe bulizoheshin nxënës, fjalët të një fjalori jo etik, me adresa anonime, duke bërë që gjendja emocionale e nxënësve të mos ishte e qetë dhe dy raste i kemi patur të denoncuara në drejtori. Ishte sigurisht një reagim i shpejtë i instancave për të mbyllur faqen dhe për të kthyer në normalitet. Nxënësit që duhet të vinin në shkollë sigurisht me qëllimet e tyre. Pra po të denoncohet, kjo gjë mund të shkojë deri në fund. Gjevin, a mund të raportohen këto faqe, këto lojra? Shumë mirë, keni qenë me fat. Që të mund të raportojnë këto faqe, këto lojra që ne po flasim deri tani që shkaktojnë viktima pastaj. Si mund veprohet? Për shkak një loje tillë, nëse e kap prindi, nëse e kap mësuesi dhe shikon që fëmia po merret me këtë lojë, mund të raportohet, mund të denoncohet? Pa tjetër, rekomandohet shumë që të kontaktohet me autoritetet përkatëse, si që përmëndën edhe bashkëfolësit. Po vetë, mund të raportohet për shumë në përmjet internetit, si që bëjmë në raportim të shumë faqeve që nga përqenjë. Pa tjetër, por mekanizmi në vënd, pra për të analizuar këtë përmbajtje, në shumë nga daltë. Momentin që raportohet tek autoritetet, autoritetet kanë një kanal të veçantë komunikimi me mediat sociale përkatëse dhe marrin masat më shpejt. Kështu që sepse ndodh që mund të raportosh, po mund të kesh një inat me atë personin, do që t'ia mbyllësh, kështu që nuk merren shumë parasysh këto sa merret ajo e ardhur nga autoriteti përkatës. Qartë. Mirë, Angela, çfarë thon psikologët në fakt në lidhje me këtë, me aq sa ti ke arritur të kuptosh, si përhapen këto sfida nëpërmjet celularit tek nxënësit?
Në fakt, psikologët nga komunikimin që kam patur me ta, por edhe nga studimet e shumë të cilat janë bërë për këtë grup mosh dhe për përfshirjen e tyre në përsfida dhe në përrjetet sociale, arsyeja kryesore e cila i bën të përfshihen adoleshentët në këto sfida është pikërisht ndikimi i bashkëmoshatarëve. Pra se çfarë do thonë bashkëmoshatarët për të qenë njësoj si ata. Në rast se një grup ka një rrjet social TikTok apo çfarë do lloj platforme tjetër, i përfshir aktivisht në këto lloj platformash, atëherë duhet pa tjetër në një farë mënyre që edhe adoleshenti tjetër të përfshihet në këtë grup ose në të kundërt ka rrezik që të bullizohet. Dhe pikërisht kjo është një nga arsyet kryesore që sipas psikologëve indikon të rinjt apo këto grup mosha të përfshihen edhe të bëhen pjesë e rrjeteve sociale, por edhe e sfidave të ndryshme. Gjithashtu është edhe vëmendja që kërkohet apo për të qenë për të bërë më shumë viral. Një nga arsyet kryesore që adoleshentët përfshihen në rrjetet sociale dhe në sfida të ndryshme, të cilat, siç i përmendëm, në fakt rrezikojnë edhe jetët e tyre. Pra, le ta themi ndryshe, dëshira për të pasur famë në rrjetet sociale, për të qenë sa më të famshëm. Po. Për të qenë sa më të famshëm, mundohen të bëjnë çfarë do lloj gjëje për të qenë in të kohës, pra për të qenë njësoj si bashkëmoshatarët e tjerë, çka në fakt i rrezikon pasi një pjesë e madhe, për mos të thënë të gjithë, nuk i din pasojat negative të përfshirjes së tyre apo të ekspozimit të tyre në rrjetet sociale dhe përfshirjes në këto sfida. Gjithashtu është me interes të përmendim edhe kurioziteti apo adrenalina që përjetojnë apo marrin këto grup mosha gjatë kryerjes së sfidave të ndryshme të cilat i përmendëm pak më parë, apo ndoshta edhe të paturit në rrjet social, ndjekja e jetës së bashkëmoshatarëve të tyre e të tjerë. Dhe algoritmi, në fakt, duhet mund të diskutoni shumë mirë në studio me ekspertin e fushës, që algoritmi është një nga arsyet kryesore të cilat e cila ndikon në përhapjen e këtyre sfidave dhe përfshirjen e një numrit të konsideru shumë të adoleshentëve në sfida të ndryshme. Angela, qëndro këtu, sepse na dhe shumë argumente për të vazhduar dhe bisedën këtu në studio, por për të pyetur pak të dyja drejtoreshat, është e vërtet që shpesher përdoren edhe video, po themi me përmbajtje erotike, për të sulmuar njëri tjetrin, për të bënë në objekt të lojës. Është kjo që përmenda pak më parë, ose virtual, që fëse do themi, dhe se janë video erotike, anan, ka raste kur shantazhohen, por e di çfarë ndodh, problemi që ndronë që këto gjëra ndodhin jashtë shkollës. Më kupton, dhe këtu është ngërë që jam, do më thënë, ne mund kuptojmë këtë rast. Në shkollë komentohet. Në shkollë komentohet, pra ne mund kapim momenti që në shkollë komentohet, ose në qëfë se do vëmre, për shumë dhe ndodhe kjo, që zakonisht a i në zënë si që është i bulizuar, është më i tup, shumë është më i mbyllur në vetë vete, nuk do të flasë, nuk e ka bizdi komunikimin me psikologen, pra dhe ne na e bënë më të vështirë rastin. Në rastet kur ne e identifikojmë, atëherë do merren direkt masat e menjëhershme, sepse duke qenë se jemi institucion arsimor, për ne është e rëndësishme vetëm ai që bulizohet, po dhe ai që bulizon. Pra, të dyja, edhe nxënësi që bulizon dhe ai që mund themi viktima në këtë rast, janë të rëndësishëm për ne. Pra, janë nxënësit e shkollësorë që duhen trajtuar të dyja rastet. Oriana, duke qenë se ju jeni dhe gjimnaz, pastaj këto video erotike i shikoni të përhapura tek nxënësit tuaj? Jo, video erotike të temë të drejtë nuk, ndoshta ndonjë mesazh me erotike të fundit. Ndoshta foto, pse? Fotot më tepër. Fotot që çarkullojnë. Edhe foto nuk do të thosha, më së fundi janë mesazhe, fjalë, të cilat janë jashtë normave dhe etikës, dhe në fakt këtu do na duhet përsëri bashkëpunim jo vetëm me prindrit, por edhe me oficerët e sigurisë, me psikologët, në mënyrë që denoncimi të jeti me një hershëm. Vërtet, ndodh jashtë shkollës, është diçka që duket sikur ata jashtë këtyre mureve kanë të drejtën dhe mund të bëjnë çdo gjë, por në fakt duhet kuptojnë që nëse funksionojnë të gjitha instancat ashtu siç duhet dhe në kohë rekord, pa diskutim që ne të parandalojmë të tilla situata. Ndërkohë keni pasur raste të kundërpërgjigjeve në formë agresive nga këta nxënës, pra kur ju i merrni telefonin apo kur e kritikoni, kur e këshilloni? Jo, me nxënësit jo. Unë domethënë flas për ndoshta gjimnazi mund të jetë pak më agresiv se sa në ndjeçar. Gjimnazi mund të jetë agresiv, nuk do të thashë më kam më shumë e prindin atë pjesë. Më të shumti e kam si fenomen Oriana që të kuptohemi, jo specifikisht për shumë në shkollën tuaj. Po, kjo është e vërtetë. Ka reagim, nuk dëshiron të ta jap, të lutam fol me prindin, isha duke folur me prindin
Dhe unë do të thosha termin agresiv se është pak e rënd, por kundërshtim pa diskutim që ka. Rezistencë. Dhe i duhet, domethënë, kuptoni dhe rolin e mësuesit. Brenda një dite mësuesi duhet të jetë mësues, hetues, psikolog, oficer sigurie, pra duket sikur i bën të gjitha rolet një herësh që të ketë një mbarvajtje në procesin mësimor. Floriana, ndjes por... ju thoni nuk dua ta përdor si term agresivitetin, unë e përdor edhe nisem po nga rrjetet sociale, nga rastet që kam parë, ndoshta në Tiranë jo, po në rrethe dhe në qytete të tjera kam parë video skandaloze ku nxënësit i kthehen me gjuhë dhe madje tentojnë edhe të përdorin dorë edhe të vendosin dorë. Kjo është puna juaj. Media duhet bëjë një punë të jashtëzakonshme për të rritur autoritetin e mësuesit, ëh, dhe jo në momentin që del ajo foto dhe ajo video të publikohet në mënyrë të menjëhershme. Pra, duhet një reagim dhe nga ju, se a diskutojmë për pjesën e aktorëve, duhet bashkohen të gjithë ato aktorë, të gjithë partnerët që të kemi atë institucional. Ka përgjithësi gjithsesi që shkaku nga familja, pastaj Problemi në rrjetet sociale, atje nuk ka filtra, atje komentohen dhe atje ndërsa media ka atë etikën e vet të përgjithshme. Na tha pak Angela, një nga arsyet ishte dhe algoritmi. Çfarë roli luan në fakt algoritmi në hapin e këtyre faqeve dhe këtyre lojrave? Algoritmi funksionon në mënyrë pra jep një efekt viralitetit, nëse diçka po komentohet shumë shpesh, është shumë aktiv si temë, po bëhet share nëpërmjet miqve, nëpërmjet mesazheve, algoritmi kupton që ky që ka një përmbajtje me shumë viral, pra shumë virale, dhe e shpërndan edhe ja nxjerr të gjithë të afërmve, pra të anës demografike nga mosha që kanë interesat shumë të ngjashme, që kryesisht janë të gjithë të rinj, të adoleshentët, dhe çfarë bën e përhap dhe më shumë pra. Sepse, siç ju thash, është shumë e vështirë që algoritmi të fillojë të analizojë përmbajtjen dhe të kuptojë kontekstin ende pra. Normalisht me rritjen e kapaciteteve të inteligjencës artificiale mund të bëhet një parandalim, madje që në momentin që një fëmijë prek telefonin dhe është i pakonfiguruar për kontrollin prindëror mund ta eliminojë që aty dhe të bllokojë kamerat gjëra të tilla, por të paktën derisa të arrijë një moment prindi duhet të ketë pak autoritet mbi fëmijën dhe t'ia vendosë këto sisteme që në fillim sapo blihet telefoni, që t'i bllokohet dhe kamera. Se... Dhe këto materiale tani bëhen virale edhe pa përdorim të hashtagjeve, nëpërmjet audios edhe figurës, ëh. Pikërisht, audio është një nga elementët, pra përdorin audio që përdoren zakonisht në këto lloj sfidash, sepse është diçka që vendoset në sfond edhe jep edhe më shumë tension, jep më shumë emocione, sa e vindur situatës atë momenti dhe algoritmi kupton që okay, ky që ka trendi i fundit dhe e përhap dhe më shumë pa kuptuar kontekstin dhe çfarë po ndodh aty. Unë po kujtoj pak ato lojrat që tha Angela, të vërtet vinë ato sfidat. Ju për shkak keni raportime të këtyre lojrave kaq të rrezikshme deri në atë pikë pra ku rrezikohet jeta, ku pastaj është ai efekti zinxhir që shkon. Jo, vetëm raste të bulizmit kemi pas në shkollë, domethënë që ne i kemi identifikuar këto raste me foto, ndoshta foto që mund të përpunohen me këto që tham, por jo deri këtu. Ndaj sërish i bëj thirrje të gjithë prindërve të kontrollojnë telefonat celular, të komunikojnë me fëmijën e tyre. Duhet të kenë komunikim, të dinë çfarë ndodh në shkollë. Domethënë ne pjesën tonë e bëjmë, thash, nuk ndodh vetëm tek stafi drejtues, tek këshilli mësuesve, që tek sanitarët, që tek roja. Pra jemi të gjithë të përfshirë për më të mirën më të mundshme për fëmijët e tyre dhe tanët, se janë dhe tanët. Po mirë, për shembull, nuk mund të kishim ne sfida të tipit kush merr më shumë dieta ose kush lexon më shumë ose kush e bën këtë gjë. Është ofruar një bursë nga Bashkia e Tiranës që stimulon dhe motivon nxënësit me dieta që fillojnë që nga klasa e 6 deri në klasën e 12. Konkurset pafund më zhvillohen olimpiada nga Ministria e Arsimit. Domethënë, këto duhet të ishin bërë, po. Këto i kemi dhe i vijojmë. Po që është çuditshme Geva, si nuk algoritmi nuk i promovon këto. Se na ndodh edhe neve për shembull, jemi realist, shpërndajmë në rrjetet tona sociale video që kanë tematika shumë të vlefshme me shumë vlera. Kjo na ndodh vërtet. Nuk shpërndajnë as pak. Ka një skandal, ka një debat, ka një tension, me njëherë bëhet. Kjo ndodh nësaj, algoritmi përpiqet të tregohet jo censurues, sepse ne ankohemi kur themi, ej, pse na del kjo përmbajtja më shumë dhe kjo më pak, pra, përpiqet mos tregohet diskriminues në këtë pjesë, po kam përshtypjen se herët avon do duhet ta shkelim pak privatësinë për të siguruar atë pjesën e sigurisë. Pra, duhet që algoritmi të ndërhyjë dhe të shikojë çfarë po ndodh tek videoja, tek fotoja, tek teksti, tek chatet, madje se chatet janë private. Që të, por rrjeti social vetë, mos luan pak pandershmërisht e kjo pjesa? E di që këto janë videot që kërkohen më shumë dhe ato ja ofron. Po. Algoritmi nuk është koshient. Ai thjesht merr dhëna, por gjithsesi mund të ndërhyjë.
mund të ndërhyjet, por prapa është ajo çështja që janë ato debatet edhe gjyqje shumë shpesh, shumë të mëdha që bën instanca më të larta në Amerikë dhe në Europë për çështjen e privatësisë edhe censurës. Dhe është siguruar deri në këto momente që algoritmi mos ndërhyjë deri në këto në këto pika, sepse aty ngrihen këto çështjet e privatësisë. Pra, dhe thonë që okay, kjo është ndërhyrje, është censur, kështu që duhet tash mangim dhe ne pastaj shikojmë këto efekte anësore. Oriana, vet në fund më bëri përshtypja e shpreha që ti thej që mësuesit sot janë bër pak polic, pak psikolog, pak nuk e di se çfarë, po që do të thënë rolin. Ëh, të gjitha bash. Duke që bëhet gjithmonë më vështirë ke profesioni juaj, apo jo? Shiko, është para mosha kemi ne në shkollë të tjetëri në moshën të tjetë, mendoj që sot është mosha më problematike. Dhe për atë që ka përthosha dhe me, duhet keni parasysh që ka edhe prindër të cilët në mbështesin shumë në punën tonë, ka edhe prindër që në momentin që ne ju kemi marrë celularin ata, në thonë, mos ja jepni më, faleminderit shumë, na keni shpëtuar edhe ne. Po, ne nëse flasim për këtë pjesën problematike dhe po përsëri do të shtoja që duhet ketë më shumë besim tek shkolla, duhet ketë më shumë mbështetje. Ka shumë raste ndonjëherë që këtë rolin që unë sapo e thash të policit, të hetuesit, psikologut, apo të oficerit të sigurisë, duket se nuk është shumë i besueshëm ose prindi ka tendencën gjithmonë që ta të zbusi diçka apo impaktin që mund të ketë ajo fotoja, ai mesazhi që mund të ketë dërguar fëmia i tij. Duket që nuk është ndonjë gjë e madhe, s'ka ndonjë problematik, po ja e heqim, por duhet kuptuar se çfarë shkakton në gjendjen emocionale të nxënësit tjetër. Kështu që ky bashkëpunimi mendoj i ngushtë dhe ky besimi që duhet patur te arsimi dhe tek edukimi, besoj se do të sjellë atë rezultat që duhet ta kemi në shkollat tona. Mirë, në fakt, kështë problem shumë i madh dhe kjo, gjithse cili nga ne, përpishet bëhet pak psikolog për fëmijë, por sa ja del deri në fund. Pa komunikim, zorë se do arrim t'ja dalim, sepse në momenti që ja merë me dhunë telefonat, apo në momenti që ti vendos masa, sanksione, dënime, ndaj tyre, tendenca është ta bëjnë akoma dhe më tjerë. Se do të reagojnë dhe më tjerë, pa që ndaj sa është bashkëpunimi, duhet jetë shumë i fuqishëm, besimi, si që tha tek shkolla, që të kemi mundësi që të arrim dhe rezultatet e larta për mëdhësit dhe të shmangen të tila fenomen. Cila do t'ishte këshilla jote? Këshilla ime është teknologjia u shpik që të nëndimoj komunikimin, po jo të na e prishim më keq. Kështu që këshilla ime është përdoreni teknologjinë se është aty. Nëse e konfiguroni si që duhet, ju vjen në ndim. Pra, le ti theksoj me njërë tjetër, ato aplikacionet që ti the më herët, pra, sepse gjithë më prindri thonë nuk ja nuk di, nuk kam se si. Janë t'integruar në çdo telefon. Pra, mund të përdore në çdo telefon, apo jo, dhe ti e mbyshur të mi. Ne thjesht i shmangim, sepse ato dalin që në moment një që ble telefoni. Thot, për kë po e konfiguroni këtë pajisje, për një fëmija, po për një tritur. A, është kjo opcion, pra, të këtë e ekstra që nga kërkohet, po të shtypim butonin si fëmi, shtypim atë si rritur edhe ajna... I bjem shkurt. I bjem shkurt edhe kjo është neglizhencë që ndodhe edhe vetë të këne në përdiqë mërin tonë, shtypim tabela pa i parë mirë edhe si përfundim nga hynë një virus ose ndodhe diçka në telefon që pas ta e theme o pëse se ledzohen. Kontrolli është kërësori, kontrolli i prindërve dhe bashkëpunimi i fuqishëm me shkollën. Këto të dyja do sillin shmangen e këtyre fenomeneve që e le talem të edhe si mesasht fundit se sa i bise dhe falemderit shumë i mes falemderit që ishë në dita jo gjithë të kohë, punë të mbarë, me sigur ju prejt një dite ngarkuar edhe ju zhua pak zilën pak me herët gjithmon me të dënat e saj për të futur edhe më thëmë biseta falemderit Angela falemderit Angela, kemi falemderit edhe njërë tjetër shpesur të kemi njësur në barja dhe zonja dhe zotrin dhe do ju lëm takim si gjithmon për ditë në nesër me këtu në orën 7 ju ndërkosh shioni programacionin ton që vion me adusotin shimi nesër 7